Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma. Tonight nis sonte sezonin e 7 në Ora News. Aktualiteti, politika, politikbërësit dhe pasojat e veprimeve të tyre tek qytetarët e thjesht shqiptar janë thelbi i debateve në këtë studio. Sonte mund ta filloni me politikë të pastër, me maggjorancën e re solide, me parlamentin e ri, me institucionet në kaos të drejtësisë, me vettingun e saponisur. Zgjodhëm ta çelim siparen e këtij sezoni me historinë tronditse të Fildes Hafizit, një ngjarje që i ka të gjitha përbrenda: dhunën, padrejtësinë, mos funksionimin e institucioneve, mungesën e filtrave që duhet garantonin jetën e të dhunuarve, por edhe të ardhmen e fëmijëve të mbetur jetim. Fildesi është një grua si të gjitha gratë në Shqipëri, gjyqtare me 2 fëmijë dhe karrierë profesionale. Fati e deshi që të martohej me një burr që do t'i merrte jetën me një plumb në kokë. Fildesi ka historinë e saj të ndryshme, nga që kanë patur gratë e tjera 1372 që kanë kërkuar urdhër mbrojtje nga janari deri më sot. Këto gra në fund rrezikon të kenë të njëjtin fat të përbashkët. Ish bashkëshorti, një familjar, mund t'ua marrë jetën, t'ua ndërpres ëndrrën e jetës. Fildesi nuk ishte më e rëndësishme se të gjitha gratë e tjera që nuk jetojnë më, por gjyqtarja, për ironi të fatit, nuk vendosi dot drejtësi për veten e saj dhe është pasqyra më e kristalt e 2 dështimeve kryesore të shoqërisë: dhuna dhe padrejtësia. 38 vjeçaria ishte dëshmorja e radhës se Shqipëria po lëngon për drejtësi, se shoqëria nuk po gjen paqe dhe se dhuna është ende një mjet zgjidhjeje, fatkeqësisht. Fildesi është shembulli se vettingu në drejtësi nuk mjafton, sepse arroganca e politikanëve nxori një ligj për të falur ekzekutorin, e ku i dihet sa të tjerë mund të jenë ende në liri. Kush thotë se Fildesi po merr më shumë vëmendje metatike se ç'duhet, gabon. Në fakt, për Fildesin duhet folur edhe më shumë, sepse ajo nuk duhet të jetë e radhës deri kur dikush tjetër në një cep të Shqipërisë ta shkrep pistoletën sërish. Me urdhrin e presidentit të Republikës Ilir Meta, Këshilli i Lartë i Drejtësisë do të inspektojë dosjen gjyqësore të Fadil Kasemit, duke përfshirë vendimin e dhënë ndaj tij më 28 prill 2016 nga gjykata e shkallës parë e Kavajës, e cila e dënonte me 3 vite burg. Fadil Kasemi është arrestuar më 19 korrik 2015 me akuzat e armbajtjes pa leje dhe dhunës në familje, për shkak se në atë ditë në zonën e Golemit ka ushtruar dhunë mbi ish bashkëshorte në prani të fëmijëve, teksa mbante në çantë edhe një pistolet. Prokurori kërkoi dënimin maksimal me 5 vite burgim për armbajtjen pa leje dhe 2 vjet për dhunën në familje, duke aplikuar bashkimin e dënimeve në dënimin më të rënd të shtuar sipas nenit 55 të Kodit Penal. Prokuroria kërkoi 6 vite burgim, ndërsa për shkak të gjykimit të shkurtuar, Kasemi përfitonte faljen e 1/3 së dënimit, duke e detyruar prokurorin të kërkojë në fund 4 vite burgim. Në 28 prill 2016, Kasemi u deklarua fajtor nga gjykata e shkallës parë në Kavaj për këto 2 akuza, duke marrë 3 vite dënim për armbajtjen pa leje dhe me 1 vit e 6 muaj burg për akuzën e dhunës në familje në prani të fëmijëve. Nga bashkimi i dënimeve mori dënim të përgjithshëm 4 vjet e 6 muaj dhe si pasojë e faljes së 1/3 së dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar, përfitoi 1 vit e 6 muaj ulje duke marrë përfundimisht 3 vite burg. Vendimi mori formën e prerë më 14 shtator 2016 nga gjykata e apelit në Durrës. Ndonën vendimin e Kavajës, skandalos. Tonat ngjarje që te ke shkruar me këtu, e kthyn me fjalë boshe, dhunë familje, as ishin familje. Ai ishte Hafizi, s'kishte më. Ishte ndame, 6 muaj. Ishte vazhdimisht, si ishte më gryeti. Duke llogaritur dhe kohën e paraburgimit nga dita e arrestimit deri në ditën e dhënies së vendimit nga gjykata, Kasemi përfitoi edhe 6 muaj ulje dënimi, duke u ndëshkuar vetëm me një dënim 2 vjet e 5 muaj. Në 14 janar 2017, Fadil Kasemi përfitoi nga ligji i amnistisë, përkatësisht nga neni 5.1b, në të cilën thuhet se burrave që u ka mbetur më pak se 1 vit burg lirohen. Kasemi në atë kohë kishte mbetur edhe 11 muaj e 8 ditë vojtë dënimi. I akuzuari u lirua pavarësisht se vepra e kryer prej tij përbënte kriter ndalues për përfitimin e amnistisë në nenin 4 të ligjit. Fadil Kasemi u dënua me 3 vite burg, por kreu vetëm 1 vit e 6 muaj. Më 31 gusht, Kasemi vrau ish bashkëshorten e tij Fildes Hafizi. Prokuroria ka ngritur 3 akuza të vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare, e cila ka dënim nga 20 deri në burgim të përjetshëm, armbajtje pa leje që dënohet nga 1 deri në 5 vite burg
dhe rrëmbim personi që dënohet nga 10 deri në 20 vite burg. Do të prezentoj tani pa humbur kohë panelin e të ftuarve në studio dhe një dëshmi të një gruaje të dhunuar e cila ndodhet në kushte të vështira dhe kërkon gjithashtu ndihmë. Do të bëj një apel, po pas pak më lejoni të prezantoj fillimisht Ministrin e Drejtësisë në detyrë, edhe pse të dorëhequr, Gazmend Bardhi. Faleminderit zoti Bardhi që jeni këtu. Ka përgjegjësi Ministria e Drejtësisë për parandalimin e rasteve të tilla? Mund të kishte bërë diçka më shumë? Përgjegjësitë e autoriteteve shtetërore në rastet e dhunës familje janë të trajtuar nga një ligj i posaçëm, ku një koordinim mes gjithë këtyre institucioneve duhet sjellë në radhë parë parandalimin e dhunës në familje dhe më pas ndjekjen e rasteve kur evidentohet dhunë në familje. Ministria e Drejtësisë sipas këtij ligji ka vetëm 3 përgjegjësi, konkretisht trajnimin e stafit mjeko-ligjor për të identifikuar rastet e dhunës në familje, trajnimet e posaçme të përmbaruesve gjyqësor për të ekzekutuar urdhrat e mbrojtjes apo urdhrat e menjëhershëm të mbrojtjes, dhe së treti dhe më kryesorja është financimi për ndihmë ligjore falas ndaj personave të dhunuar. Këto janë tre. Se jam në hyre. Funksionojnë këto hallka? Të treja këto hallka kanë funksionuar, të paktën për Ministrinë e Drejtësisë. Ajo që unë dhe ne do kemi ndoshta edhe rastin ta diskutojmë në detaje, nuk ka funksionuar, ka qenë një koordinim i të gjitha autoriteteve përgjegjëse për dhunën në familje. Që në fund dalim te mos koordinimi. Te mos koordinimi që sjell dhe pasoja të tilla kaq të rënda. Okej, faleminderit Gaz, do të kemi gjithashtu kam kënaqësinë ta kemi në studio zonjë Malinda Bregu, që besoj se nuk ka nevojë për prezantim. Ose viktim të bindjeve të veta në politikë gjithmonë. Nëse do të trajtonim edhe politikën në Shqipëri, e cila ngjan shumë dhunës në familje, pse jo? Ose mbijetuar. Ose mbijetuar. Pëlqen më shumë që të mos përdorim termin viktim se sa termin e mbijetuar. E sqaruat pak sot pse nuk ishit pjesë e kabinetit Rama 2, po? Ka ndonjë gjë tjetër për të thënë? Unë mundova që të mos sqaroj asgjë që ka të bëjë me thashetheme dhe me sajesat me të cilat jam ngopur jo vetëm unë, por jeni lodhur dhe ju gjatë gjithë këtyre viteve. Megjithatë edhe gjatë kohës që keni qenë aktive në politikë, ju jeni marrë shumë me çështje të tilla. Është rasti i Fierit, për cilin dhe kemi ndjekur. Në fakt hera e fundit që kam qenë këtu në studio ka qenë pikërisht për rastin e Fierit. Fatkeqësisht po, sepse dhe ne kur po bënim kërkimin e emisionit për të njëjtën temë. Çfarë nuk funksionon, çfarë nuk shkon? Kush do të bëjmë shumë? Unë më duket se përsëris veten dhe më vjen keq që përsëris veten dhe rikthehem përsëri për ngjarje të cilat të paktën prej gati 15 vitesh në të cilat jam unë investuar profesionalisht për t'i ndjekur, më ngjajnë që përveç se më ngjajnë që incidenca është shtuar, pra ka raste më shumë ditë mbas dite, të cilat përfundojnë me krime makabre, por nga ana tjetër përveç se kemi ndërtuar atë që Gazi e quajti sistem koordinimi apo zinxhirin e përgjegjësive, mund të funksionojnë hallka të caktuara apo mund të ketë individ të përgjegjshëm këtu dhe atje, por i gjithë intërsi, dhe kjo ka qenë çështja gjatë gjithë këtyre viteve në politikë kur kam kërkuar që të funksionojë si një i tërë zinxhiri i përgjegjësive, i gjithë zinxhiri i përgjegjësive nuk funksionon dhe kaq. Nuk ka vullnet, nuk ka institucione të forta. Sigurisht që nuk ka vullnet, nuk ka seriozitet në ushtrimin e detyrës. Nuk ka patur ndjeshmëri për çështjet e dhunës në familje, ndjeshmëria ka ardhur duke u rritur vitet e fundit. Nuk ka patur një lloj qartësie edhe në vendimet të cilat janë marrë më tepër janë konsideruar si çështje në të cilat nuk pra si sferë familjare, si probleme të sferës familjare dhe jo si dhunë edhe si krim, por ka edhe pastaj gjitha ato fenomenet e blerjes, të shitjes, të pagesave, të cilat bëjnë që të dalin nga burgu i dhunuari dhe të ketë gjëma si ajo që ka ndodhur para disa ditësh. Sikurse targetojnë dhe gjithmonë në vështirësi, po të shohësh në fakt në gjitha rastet në cilat ka probleme të dhunës në familje, kush vuan është gjithmonë ose kryesisht gruaja dhe fëmijët, dhe kush është shkaktari i dhunës janë kryesisht burrat. Qoftë kjo në fazat fillestare, qoftë kjo më pas edhe në rastet kur përfundojmë kur edhe mbas urdhave mbrojtjes, edhe mbas një dënimi përfundon në ngjarje të tilla të cilat pastaj janë fatale. Por ndërkohë që është rritur ndërgjegjësimi dhe kjo është ajo që nuk po ecën në mënyrë të lineare dhe në një raport të drejtë, ndërkohë që është rritur ndërgjegjësimi ka më shumë denoncime, më shumë urdhra mbrojtje, ka më shumë shkelje dhe mos respektim të urdhrave të mbrojtjes dhe nuk ka mbrojtje realisht. Të gjitha do të diskutojmë sonte, kam kënaqësinë të kemi juristen e njohur Eni Çobani në studio. Faleminderit. Ke pasur dhe njohje personale me Fildezin, po the pak më herët, por nëse mundesh ta nisësh pak me këtë. Ka mungesë
vullneti apo dhe mungesë personazh kompetent për ta bërë këtë? Apo janë gjithë Sigurisht është një analizë shumë e thellë, ndoshta nuk do të kemi aq kohë sa për ta analizuar të tërë. Megjithatë, nga këndvështrimi im si avokate dhe njëri i praktikës që e prek për ditë, domethënë këtë rrezikshmëri kaq të lartë për sa i përket gruas në Shqipëri, unë them që gjithmonë atë që kemi përsëritur, kemi ligje shumë të mira, po kemi njerëz të cilët akoma nuk janë në nivelin e duhur për interpretimin dhe zbatimin në praktikë të këtyre ligjeve. Kështu që unë them që kemi një mungesë përgjegjësie, kemi një mungesë përgjegjësie nga ndonjëherë edhe nga padia, nuk mund të them gjithmonë nga mungesa e vullnetit. I paditur është kapacitet në atë vend pune. Sigurisht, këto janë disa probleme të sistemit, gjë të cilën thash edhe një herë nuk do të dilte ora për ta diskutuar këtu së bashku, por megjithatë, edhe një herë, ky rast kaq flagrant dhe shumë i rëndë, besoj që është rasti i parë në gjithë dhunën në familje kundrejt grave që vritet një gjyqtare, pra nuk ka pasur rast të kësaj natyre, ndodhi dhe kjo. Pra nuk e di se çfarë pret më shoqëria shqiptare për të ndodhur. Çfarë mund të presim më tjetër, më të rëndë se kaq. Kështu që sigurisht si kundër e thatë dhe unë jam pak e ngarkuar emocionalisht sepse duke njohur nga afër, duke ditur dhe vështirësitë e jetesës së asaj zonje. Pra nuk jemi në kalibrin dhe formatin atyre gjyqtarëve që shpeshherë portalet mediatike përdorin për sa i përket niveleve të larta të jetesës, por ne flasim këtu për një minimum etik. Dhe këtë ja u them me garanci të plotë. Pra është një familje e cila jetonte vetëm me rrogën e kësaj zonje. Atëherë, të gjitha elementët e tjerë të diskutimit që këtu marrin një format tjetër. Pra kemi të bëjmë me një grua që vërtet ishte gjyqtare, por ishte një nënë që rriste 2 fëmijë, kishim një bashkëshort në anën tjetër që nuk i përgjigjesh detyrimeve sipas ligjit dhe që shkon dhe deri atje sa dhe eliminon fizikisht tani më edhe nënën apo mbrojtësen e vetme të këtyre 2 fëmijëve. Pra unë them kemi një dramë familjare, të cilën nuk duhet ta shikojmë të fokusuar vetëm në familjen e Fildesit. Sa Fildes të tjerë ka në këtë vend, të cilët nuk kanë kurajon, biles unë do mirëpresa të zonjën e cila ka ardhur, unë jam njëri vetë që kontaktoj këto gra, të cilat i shty për të dalë në publik dhe për të folur dhe po ju garantoj që nuk e kanë kurajon. Zonja Eni nuk dalim dot nga shtëpia, nuk marrim dot telefonin, bëjmë telefon. Pra jemi në gjendje të dhunohemi, por nuk dalim dot nga kjo situatë. Kështu që duhen ndihmuar këta njerëz. Më lejoni të vazhdoj të prezantoj panelin sepse kemi vërtet të gjithë aktorët sot të përfshirë. Është zoti Josish Tëmbari, drejtor për krimet në Policinë e Shtetit. Faleminderit që jeni këtu sot. Në përgjithësi institucionet janë të ngurta për të folur dhe për të qenë pranishëm debate të tilla, ndaj ju falenderoj sinqerisht. Ka pas akuza edhe për Policinë e Shtetit, që nuk ka bërë aq sa duhet, ajo ka pasur takime me krerë të lartë të shtetit, e ndjera Fildez dhe nuk ka arritur të marrë mbrojtjen e duhur. Si është e vërteta për këtë rast? Pastaj flasim edhe në përgjithësi. Sigurisht që ishte një ngjarje shumë e rëndë, domethënë jo vetëm për opinionin mbar shoqëror, por edhe strukturat e policisë e kanë përjetuar. Me urdhër të drejtorit përgjithshëm të Policisë Shtetit, kjo ngjarje është analizuar menjëherë pas ndodhjes, është analizuar në kuptimin se çfarë mund të kishim bërë më mirë për ta parandaluar se sa për të kryer veprimet procedurale. Faktikisht, me këtë ngjarje, strukturat e Policisë Shtetit janë njohur që në muajin mars të 2015-s, kur viktima është paraqitur në strukturat e Komisariatit Policisë numër 4 dhe ka bërë kallëzim penal për dhunë psikologjike nga ish bashkëshorti i saj dhe kërcënim për vrasje me armë zjarri. Është marrë sipas procedurave standarde të punës, si është marrë kallëzimi nga Komisariati i Policisë numër 4 dhe bashkëshorti është shpallur në kërkim. Menjëherë është bërë akt padi për mbrojtje të menjëhershme të kallëzueses dhe ndërkohë janë kryer të gjitha veprimet procedurale për parandalimin e kësaj ngjarje. Në muajin qershor korrik të 2015-s, mbasi ka qenë në kërkim nga policia, është kapur me një armë mbajtje pa leje dhe është arrestuar në flagrancë bashkëshorti i kallëzueses. Janë kryer të gjitha veprimet procedurale, janë paraqitur në prokurorinë e rrethit gjyqësor Kavaj. Më pas, prokuroria i ka kërkuar gjykatës që të dënoheshe në bazë të ligjit, domethënë për armbajtje pa leje, për kanosje për vrasje dhe për dhunë në familje. Më pas kanë vazhduar procedurat ligjore. Autori është arrestuar përfundimisht me 3 vjet heqje lirie dhe në 2016 ka përfituar nga amnistia dhe është lënë i lirë. Nga dhjetori 2016-s dhe deri në ditën që ndodhi ngjarja,
nga strukturët e policisë nuk ka patur asnjë informacion, asnjë takim me drejtuesit e policisë shtetit apo qoftë edhe me drejtues të... Pra takimi është kryer në 2015 kur ka ndodhur rasti i dhunës, jo më mbrapa. 2015 është shfaqur dhe ka marrë kontakte me Komisariatin e Policisë numër 4. Në 2016 është liruar bashkëshorti ose autori dhe nga dhjetori 2016 edhe këtej nuk ka patur asnjë informacion për aktivizim në vepra penale apo për dhunë ndaj bashkëshortes. Policia nuk e di nëse ka kompetenca apo i ka dhe mundësitë dhe kapacitetet, po për raste të tilla që është dënuar më parë sepse ka kërcënuar me jetë apo me mbrojtje pa leje ka vajtur ta dhunoj, a mbahen në monitorim kur lirohen nga burgu personat e tillë? Sigurisht që ne kemi procedura standarde të punës dhe për të gjithë elementët e liruar nga kampet e riedukimit ne kemi procedura të tilla që mbahet në kontroll. Në të rast vrasësi, ka qenë në monitorim? Sigurisht që mbahet nën kontroll, domethënë kur ka informacione kriminale ose tendenca të tilla që mund të kryejnë. Po ju s'keni pas absolutisht asnjë lloj informacioni. E kuptoj. Kështu që nuk e keni pas monitorim. Sepse me urdhër të drejtorit përgjithshëm e përsërisë edhe një herë është ngritur grupi. Ne kemi drejtoritë të standardeve profesionale që i kanë monitoruar dhe e kanë kontrolluar punën e të gjithë strukturave të policisë për rastin në fjalë. Dhe ka rezultuar që të gjitha veprimet janë kryer, domethënë sipas procedurave standarde. Rregullave që keni ju. Një pyetje përpara se të vazhdojmë me panelin, edhe ka pasur shumë lajme orët e fundit, ditë e fundit për ndalim të dhunuesve. Është aksion, porosi apo nga që është kjo vala dhe secili do të heqë dorë nga përgjegjësia vet? Ne që në fillim të vitit, që në 14 janar të 2017 kemi një plan veprimi kombëtar kryesisht për dhunën në familje. E kemi një prioritet strategjik e gjithë drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit, ku të gjitha strukturat, pa përjashtim strukturat policore, sepse me ligjin e dhunës në familje, policia e shtetit ka krijuar strukturat të posaçme, duke trajnuar edhe efektivat e policisë që ndjekjen e rasteve të tilla, kryesisht dhunës në marrëdhëniet familjare, ta konsiderojmë një prioritet të veçantë. Dakor, mirë, do të rikthehemi prapë se kemi shumë pyetje edhe për policinë edhe për inspektorët se sa i ndjekin rastet e kështu me radhë, por më lejoni të prezantoj avokat Semir Vishën që e falenderoj është në studio, të shoh emocionalisht ngarkuar e njihje nga afër Fildesin gjithashtu e kishte takuar në Korrik? Unë e vërteta është e njihja që studente, që ishin në Universitetin Liria në Tiranë. Kisha djeni që ishe drejtuese një kopshi në afërsitë të Shkollës Bashkuar dhe njëkohësisht ishe nënë 2 fëmijëve dhe paralelisht vazhdonte në universiteti me rezultate shumë të larta. E një vjet si praktikante ku nuk humbiste kohë për të mësuar, sidomos ishe një apasionuar mbas drejtës penale. E një vjet edhe si gjyqtare, kohë të fundit, ku takimi i fundit me të ka qenë në gjykatën e Shkodrës, në muajin Korrik, të vitit 2017, ku në një kafe midis kolegësh, ndije shumë e shqetësuar, pasi e dinte fatkeqësinë që e priste dhe ishe mendoj që një vrasje paralajmëruar ka mbana të bien mbi të gjithë ne. Ne sot mund ta komentojmë, nuk e çbëjmë më atë situatë, por në atë kafe që unë kam pirë prej 15 minutash, para gjykatës rrethit gjyqësor Shkodër, pasi Firdesi ishte jo vetëm një gjyqtare shumë e mirë, por një kolege që nuk bënte dallim ndërmjet avokatëve dhe prokurorëve, kërkonte që çdo kazus ta trajtonte në mes profesionistësh dhe midis tjera pa shumë të shqetësuar kur e dinte që fundin e jetës saj nga kjo që ndodhi. Pra, ajo që unë sot jam tepër i shqetësuar është që e shkoj këtë ngjarje të paralajmëruar dhe të gjithë që ne sot flasim, mund të flasim ditë të tëra, ne të tëra, dhe nuk e të bëjmë atë situatë, por të gjithë fjetëm gjumë në një moment që e dinim që kjo ngjarje do të ndodhte dhe eshtëm. Jo, avokat, nëse Fildesi e parandjente, e dinte, kishte marrë masa, kishte bërë denoncim, apo ishte dorëzuar që ky është fati im edhe po pres më ndodh? Unë në atë bisedë që kam pasur, nga komunikimi që ke pas me të. Në atë bisedë që kam pasur, mundoj të jepja kuraje, me atë shprehjen popullore që qenin që les nuk ta, ndërsa ajo e dinte që ai nuk të fal. Domethënë ma ka shprehur edhe këtë, por momenti erdhi që nuk kemi dashur ta besojmë që jo vetëm humbëm një kolege, jo vetëm humbëm një gjyqtare, po ndodh rëndom në Shqipëri që femra vritet dhe të gjitha përgjegjësitë dhe mundohen të mbarten mbrapa, por që situata të tilla që vetëm në Shqipëri na ky agresivitet mashkullor që lind, që ka gjenezën e vet, që në momentin e parë kur familja shqiptare lind një djalë,
mundohet që këtë djalë, jo vetëm ta shijojmë si fëmijë, po mundohemi të arrisim me të termin e të fortit. Me termin e të fortit, duke lënë mënjan që këtë fëmijë, qoftë djalë apo vajzë, ne t'i themi, t'i tregojmë një libër, t'i tregojmë një poezi, por me njëherë ne themi që djali babait ose djali mamas ti duhet bësh i fortë. Dhe ky agresivitet, duke lënë mënjan dhe edukimi parashkollor që është kopshi, çerdhja, duke rritur gjyshja, babai në shtëpi, duke mësuar me filmat e po shkon ke alternativa, po jam ende se duhet gjej paneli këtë quan fajtor. Çfarë mund ta shpëtonte gjyqtaren? Kolegët e vet. Si? Kolegët e vet duhet të Po thuaj kolegët dhe e vran, qofse i bie që mund ta shpëtonin. Kolegët e vet që në momentin që i dinin hallet dhe problemet e saj, ne kemi një këshill të lartë drejtësie i cili ka humbur funksionet aktualisht, duke i ditur hallet e saj, e morën dhe e mëruan në Shkodër. Pra, që të jesh në dieni që kjo gjyqtare me perspektivë që mbaron dhe magjistraturën, një nën me 2 fëmijë që mund të jenë nga të parat magjistrate, nën me 2 fëmijë, të mbarosh magjistraturën ku duhet të mësosh rreth 16 orë në ditë, ti jesh dhe bashkëshorte, ti jesh dhe nën, ky Këshilli i Lartë i Drejtësisë me këta antar të papërgjeshëm e marrin e çonin një rreth verior, rreth 150 km nga qyteti i Tiranës, duke ditur pasojat që ajo mund të kishte nga ish bashkëshorti ose nga kjo ngjarje. Pra këtu duhet fillojë e keqja. Ajo që ne duhet të trajtojmë sot. Në qoftë se këta antar të Këshillit të Lartë të Drejtësisë e morën dhe e çuan që pasoja mund të vinë dhe gjatë taksit Tiranë-Shkodër, dhe sot këta dalin me deklarata qoftë. I kreu në Tiranë me qetësinë më të madhe në mes ditës, nuk është se priti deklaratat e kolegëve të saj ishin drejtëruese në thonjza mbrapa ngjarjes. Askush nuk mendoi para ngjarjes që kjo gjyqtare duhet të emërohesh ose duhet t'i afrohesh një ndihmë. Po të gjithë filluam të qajmë me lotë krokodili. Në një proces verbal që ka dalë nga KLD-ja sot, thuhet se gjyqtara ka kërkuar, ka pas preferencë së saj Shkodrën ose Kavajën. Nuk e di nëse është e vërtet? Ose Duket se është duket se është ky thelbi i çështjes, sepse nuk u vrasën Shkodër as në Kavaj dhe as duke shkuar u vranë mes Tiranës. Domethënë u vra 5 metra larg banesës. Nuk është ky argumenti se sa më i rëndësishëm. Problemi kryesor është që në këtë rast u vra një grua tjetër e cila rastisi tjetër gjyqtare, por t'i vënë një pikpyetje dhe një alarm më të madh edhe një herë sistemi drejtësisë i cili nuk është i Zoti, ose gjithë i zinxhirit të mbrojtjes, po themi kundër dhunës, që nuk është i Zotit reagoj, as për rastet që i ka për njerëz të cilët janë familjar me këtë çështje. Pra, kur në një mënyrë, simbas një sjellje krejt normale shoqërore, gjithkush shpret që duke qenë gjyqtare, një koleg tjetër gjyqtar, nuk ka pse ta zvarrisi çështjen 9 muaj për të nxjerrë në gjyq, mbas rastit parë kur ish bashkëshorti e kërcënoi me armë, kur ai prokurori që unë sot e kësaj dite nuk i di emrin akoma, nuk e di kush është prokurori i çështjes, i cili shkoi një tentativë për vrasje e paraqiti për armbajtje pa leje. Pra, këto janë rastet kur prandaj rëndohet situata për të një njeri që një ligje, që një sistemin e drejtësisë vet, nuk është në gjendje që mund të ketë dhënë vendime vet për mbrojtje dhe urdhra mbrojtje për dhunë familje. Këtë nuk e dim, nuk është në gjendje të mbrojë dot as veten. Prandaj bëhet alarmi më i madh, sepse rastet të ngjashme fatkeqësisht po dëgjohen për ditë. Dhe mbaron emisioni i Ilvës, mbarojnë edhe portalet një javë, mbarojnë edhe intervistat me familjarët, pastaj çdo gjë mbyllet, edhe ne presim vim për rastin tjetër të radhës. Tani, Ilva, unë e kam marrë vendimin, besoj që patjetër që ministri e di akoma dhe më mirë se ne, sepse është sensibilizuar nga kjo situatë, por unë sot jam marrë gjithë ditën me të, domethënë e kam lexuar me shumë kujdes. Desha të kuptoja në mes rreshtave, domethënë çfarë ka dashur të kërkoj prokurori dhe më pas çfarë kanë vendosur të tre gjyqtarët. Po ta shikojmë saktësisht të gjithë vendimarrjen dhe besoj që edhe Sajmiri tani sapo e konsultoi, faktet të cilat dhe kronologjinë e ngjarjes duke lidhur dhe me dinamikën se çfarë ka ndodhur, sepse kjo është një histori shumë private. Pra neve duhet bëjmë shumë kujdes edhe kur përmendim fakte të brendshme të familjes, sepse besoj që asnjëri nga ne, sado afër saj të ishte, nuk mund të di realisht se çfarë ka ndodhur brenda asaj familje. Kështu që duke parë situatën që nga viti 2015, ku është edhe ndodhia e parë, pra ka ndodhur në plazhin e Golemit, në mes të pushuesve, se po flasim që kjo zonja pas ka shkuar në Shkodër, jo me zonjë, ai vajti në mes të pushuesve, e pa që doli nga hoteli, ka shkuar me vrap, sepse kështu është përshkruar të paktën nga prokurori, sigurisht unë kërkoj ndjes, po ç'kam lexuar, dhe e ka goditur, ka pasur
një marsupio, pra një çantë të vogël, në të cilën pretendohet që ka qenë një pistolet, e cila nuk ka dalë nga çanta. Pra duhet bëjmë kujdes, sepse Majlinda sapo tha që prokurori nuk ka dhënë tentativë për vrasje, por ka dhënë armbajtje pa leje. Po, kur është ndaluar ai është ndaluar me armë. Ka pas armbajtje pa leje, kur është ndaluar flagrant. Tentativa për vrasje, mirë, jo zonja ka vendimin, jo dakord. Referova letrës publike që zonja unë dua të jem saktë, i kishte se jemi drejtuar juristë dhe duhet të jemi korrekt se na dëgjojnë ata tre gjyqtarët bashkë prokurorin. Normalisht për ndjesi jam më e prirur t'i besoj letrës saj se sa t'i besoj të drejtën pastaj urdhrit të jo. Unë lexoj vendimin, se tashti ne shumë do saktë, gjykojmë këtë vendimin. Dhe besoj që prokurori, për cilin tani s'është e rëndësishme të themi emrat, se besoj që ata që janë të interesuar e din emrin, edhe emrat e gjyqtarëve, se i kanë bërë mediat domethënë shumë publike, atëherë ka përshkruar të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje përpara gjykatës. Dhe sigurisht që Fadil Kasemi ka pranuar gjithçka çfarë ka ndodhur. Po, thot ai, unë kam qenë atje, por nuk ka pranuar që çanta ka qenë e tia, pistoleta gjithashtu dhe çelësat e makinës. Dhe në fakt rezultonte që makina nuk ka qenë e Kasemit, ka qenë pikërisht e bler apo e dhënë 2-3 ditë më parë nga një qytetar tjetër dhe nuk ishte kaluar akoma pronësia në emër të tij. Megjithatë, u provua nga gjykata në bazë të provave dhe fakteve që çanta, pistoleta dhe gjitha ishin të Fadilit. Por Fadili nuk e nxori. Pra, që t'i themi prokurorit që pse se vure tentativë për vrasje, tani duhet i kthemi kodit penal, ta lexojmë të gjithë këtu dhe të shkruajmë çfarë kuptohet me tentativë për vrasje, se duhet jemi korrekt. Se mund të ishim dhe ne prokuror çështjes. Pra, prokurori i çështjes, kur merr dhe analizon një vepër të caktuar penale, shikon si anën objektive dhe atë subjektive të situatës në cilën ka ndodhur ngjarja. Pra, ngjarja ndodh në kohë dhe në hapësirë, në bazë të fakteve dhe provave që kanë ndodhur. Kjo është një fatkeqësi e jashtëzakonshme, nuk diskutohet. Po të marrim dhe të analizojmë këtë vendim dhe në bazë të dinamikës së ngjarjes, unë do të thosha që kemi një vendim i cili është brenda kuadrit ligjor në të cilin është në fuqi sot, duhet ta jepte në maksimum dhe nuk e ka dhënë në maksimum, po e ka dhënë në një mesatare të vendimarrjes. Këto janë problematika të cilat mision të shikojmë ligjshmërinë e vendimeve. Pikërisht, pra, dhe unë do të jam kujdesshëm që të ruaj rezervat, se do merret KLD-ja besoj me këtë vendimarrje. Duhet shkojmë publicitet. Po ta kishte dënuar dhe 4 vjet apo 5 dhe jo 3. A do të Desha ndodhë ngjarje apo? Pikërisht, Ilva më lexuat në mendje, pra ai njeriu do dilte mbas një viti. Do ta kryente njësoj krimin. Pra këtu nuk është problemi se u zbatua ligji në mënyrë të ashpër apo të butë. Këtu kemi të bëjmë me një individ, shqiptar, burr, i cili nuk është i vetëm, po është një prototip i një niveli të caktuar burra shqiptar, të cilën gruan, domethënë, e dhunojnë në mënyrë të vazhdueshme. Ka gra të cilat reagojnë dhe fitojnë nga reagimi, ka gra të tjera të cilat e humbin këtë betejë, dhe njëra prej tyre ishte dhe kolegja jonë e nderuar, e cila dhe pse e njihte ligjin, se tani dua t'i them Majlindës, këtë bësh me një gjyqtare. Kush e njihte ligjin më mirë se Fildese, që ka qenë një nga studentet e shkëlqyera të magjistraturës. Nuk dinte ajo ta parandalonte këtë gjë, por ajo ka qenë brenda dhe emocionalisht e ngarkuar, sepse ka pasur përballë baban e 2 fëmijëve, të cilët nga ajo të cilën thanë fëmijët, deri ditët e fundit i kishte thënë që për Bajram do shkonit e babai për mos ta lënë vetëm. Pra ka pasur gjithmonë dëshirën që të ishte raporti me babain. Mos t'i shkëpuste prej tij. Se kam një detyrim shkëputje publicitare, por para se të shkoj atje, më ndihmo pak regjia të lutem me një lidhje të drejtë për drejtë kur një gjyqtare nuk arrin të mbrojë dot veten dhe ka këtë fund. Po një qytetare e këtij vendi që ka lindur në një zonë të thellë të veriut dhe që është në një moshë tepër të re, sapo ka kaluar të 30-tat dhe ka 5 fëmijë dhe është dhunuar për 9 vjet radhazi nga bashkëshorti i saj. A ka shpëtim? Historinë e Anës, që është sigurisht një pseudonim, do ta ndjekim pas pak, sapo të kthehemi nga publiciteti. Jemi rikthyer për të vazhduar këtë debat të mjaft interesant, po edhe fatal për sa i takon fatit, të rreth 1372 urdhra mbrojtje janë lëshuar vetëm gjatë këtij viti, nga janari deri tani në Shqipëri. Çka do thotë që këto janë gratë, zonjat, apo burra, apo dhe familjarë të tjerë, sapo do ta thoja, të cilët kanë pasur guximin, kurajon dhe kanë shkuar në institucionet e shtetit, pra në polici, në gjykata, se ka shumë të tjerë dhe nga informacionet që ne kemi që nuk e bëjnë këtë. Por edhe për këta që e bëjnë, çfarë po ndodh? Pse janë shtuar kaq shumë numrat, drejtor Shtëmbari?
është rritur kurajoja për denoncuar, sepse në 2005 ka pas vetëm 70 raste të denoncuara. 2016 ka pas 3000 ca. Po pra, ka një rritje shumë të madhe këto vitet e fundit. Çka ka ndodhur? Ka një rritje, po ta analizosh, domethënë para 2005-s dhe pas 2005-s, sepse me daljen e ligjit për dhunën në familje, jo vetëm që u sensibilizuan opinioni viktimat e dhunës në familje, por edhe efektivat dhe strukturat e policisë kudo në teritorin e Republikës Shqipërisë. Para 2005-s, kur dhuna në familje nuk konsideroheshe si vepër penale, por si të gjitha veprat e tjera penale, nëse kishte për fyerje, për raje, për plagosje të lehtë, plagosje të rëndë dhe deri në krimin e vrasjes, ndërsa me daljen e ligjit në dhjetor të 2006-s, u përcaktuan detyrat të sakta, sidomos për strukturat e policisë shtetit, që të plotësonin kërkesë pa ditë për urdhër mbrojtje dhe kjo ju bëhe qartë kudo, jo vetëm për qendrat e banuara, qendrat e mëdha të banuara, por edhe në zonat periferike, rurale, ku shumë raste, nga informacionet që administron dhe policia e shtetit, shumë raste, qoftë më shumë kryesisht për femrat, por edhe për meshkujt, nuk denoncoheshe. Shkaqet e mos kallëzimeve ose të denoncimeve ishin të ndryshme. E para ishte opinioni shoqëror. Shumë femra niseshin domethënë nga rrethi i tyre familjar, miqësor, shoqëror dhe i quonin kallëzimin për bashkëshortin ose për bashkëshorten një, ta quajmë turp të madh. Jo vetëm turp, është e pamundësirë, nuk jetohet dot. Pamundësi, po ne Ana që do flas tani ka 5 fëmijë, ka të pamundur. Nuk ka punë, nuk ka stres. Sigurisht, edhe kjo është një ndër faktorët kryesor. Por ajo më kryesorja ishte sepse të vinte të kallëzonte për bashkëshortin ose për bashkëshorten dhe të merrte një gjob, thjesht për të shkatëruar familjen dhe për të marrë një gjob, nuk ja vlente. Ndërsa në 2006 edhe këtej jo vetëm që u sensibilizuan, ju kërkoheshin strukturave vendore, qoftë në përfshatra, po qoftë edhe në për qendrat e banuara, që ta denoncojnë dhunën në familje, duke bashkëpunuar edhe me strukturat e shoqërisë civile. Dhe nga 94 raste të denoncuara në 2005-ën, arritëm mbi 2900 në 2016. Ne po të shikosh, shifra sa vjen dhe rritet domethënë. Për shkak të, siç e kemi nxjerrë dhe nga analizat që kemi bërë her pas here, por edhe nga rastet e shkëputura të trajtuara. Rastet vinë jo vetëm për arsye se kanë krijuar një besim. Kanë krijuar një besim sepse çështja e tyre do zgjidhen në bazë të kërkesë pa dive. Dhe faktikisht, po ta shikosh plotësimet e këtyre kërkesë pa dive me urdhrat e mbrojtjes dhe rastet që kanë degeneruar si rastin që kemi në fjalë, duket që është bërë një punë goxha e madhe. Okej, mirë, të shohim edhe nëse Ana gjatë rrëfimit të saj do përpiqem që ta sintetizojmë sa më shumë edhe për publikun. Mirëmbrëma Ana. Të falenderoj shumë që zgjodhe studion e Tonight për të rrëfyer historinë tënde të dhimbshme të dhunës për rreth 9 vjet që nga momenti kur je fejuar e më pas martuar me bashkëshortin që e ke divorcuar 2 vjet më parë, apo jo? Po. Më trego pak çfarë ndodhte, si ishin rastet e dhunës, a je ende e friksuar, më trego pak historinë tënde, si u njohe me bashkëshortin. Unë u njofta me shkusi, edhe a ishte shumë i dhunshëm, pinte alkool, dhe nuk me linte dalë, dhe më thanë, nga shtëpia, kërkon të gjana që nuk ishin, sa i shpenzonte në për klube, në për gjana, më dhunë, dhe më thanë, me rifte, me shante, nuk me lanë të takoj familjartë, dhe me thanë, unë nuk isha guxim t'ju thëmë as familjes, sa ta më thoshin, kisha dhe me thanë që mos t'i fus familjet bashkë. Edhe nga shteti nuk kisha fort besim se ka t'iku. Dhe prap po kthehem dhe ma bën dhe ma keq. Dhe aty dhe me thanë jetova për 9 vite. Dhe me thanë 2 herë u shputa i ka të familja ime dhe u ktheva prap kish po ndryshon. Dhe i nuk ndryshoj dhe prap ma keq ma bante.
Edhe, dhe me thanë, denoncimi që e bana të fundit, ishte mas 9 vitesh, se nuk mund e duroja ma, se filloj edhe fmive ty i raf, që pinte alkohol edhe artën shpi edhe mua fmija qajshin kur më pashin, dhe nuk mujta ma, dhe unë shkova e denoncova, ma në fund shkova vetë. Ana, se po thua gjëra që janë shumë të rënda dhe unë e kuptoj se ti në fatkesisht je mësuar dhe me dhunën edhe ke duruar shumë, po 9 vjetë janë shumë për duruar dhunë, mbi veten tënde edhe mbi fëmijë të mitur. Pse ka gjatë, çfarë të bënte të duroje dhe përveç frikës që mendoje që po t'i thoj familjarëve të tu mund të futeshin në gjak, atë shkaktoje një problem tjetër familjar. Ti vetë, nuk mendove që ke drejt jetosh ti dhe fëmijët e tu në një moment pa dhunë? Po, ka të shkoja, thasha, ka të shkoja. Do shkoja dhe denoncoja në polici, a i do vinte prapë në shpi. Do nënte 3 muaj, 3 ditë, thesha. Ka të shkoja unë atëherë, edhe ma ke që bante puna. Dhe me thanë, dyherë si e denoncun, dhe me thanë, lagja që e pante, se njënte shaman, dhe me thanë, shpi. Edhe a i shkoj në klub, dhe me thanë, me policin e zonë, se i rregulloj gjanat. Dhe makina policisë edhe se ertë në lagje iku, dhe nuk ertë me mpa mu si isha në shpi e dëmtume. Pra, kur dikush e thiri makinën e policisë në lagje, që të vinte sepse dëgjoi dhunën që bashorti ushtroi ndaj jush, iku, nuk erdi të takonte. Ja, as i fi, dhe me thonë isha la me në gjak në shpi. Edhe kur erin nga, dhe me thonë, nga klubi, edhe ma keq ma bane, tha, ja që më mosëm bëgja shteti, tha, pse më denoncove, edhe ma keq atër, ma zi, se më kapi me urejtje, me inad. Që të kushtet i the, si ja vlen të shkojnë shtet, nuk kam të shbëj, ku të ankohem? Atër unë met atër, shka të shkoja unë, me fëmi dhe me dalë në rrugë madhe, në shpin vetë dhe me thanë nuk me linte. Edhe kur e denoncova, në shpi nuk më lanë, familjarët e ti ikë, se e ke denoncua ke që burin burg. Edhe unë meta mes rrugëve, edhe vetëm dërzoha një shoqatë dhe shoqata më sodhin Tiranë. E kuptoj. Qëfar bëri, qëfar ndodhi në momenti kur ti vendose mos ta falësh më? Kur dhe me thanë, mua dhe me thanë që më lavë në gjak dhe fëminë që mi rafi dhe mi rafi dhe me thanë mi qiti për tokë, ata ishin të bërtit që më pashin mua të lavë në gjak dhe pava se nëse nuk banë gjanë shteti do my të shanuj, se unë mrapsh nuk do këthesha ma mu taku me ta. Dhe qëfar, si ja bëre? I e le në shpi me fëmijët, ishe vete gjakosur, vajte në polici? Ika gjakosur edhe fëmijën i lashën në shpi se kisha frikë se po më del para dhe mytë mua fëmijën. Dhe kisha halë që fëmijën mos ta diktojnë aj se ika unë. Dhe fëmijën i lashën në shpi dhe shkova denoncova në polici. Atër më parë në policia dhe shkova në qunë në spital edhe më shqepën kryt. Dhe u ktheva të më thash, du me më qute fëmija, thash, nuk kisha men që po më dhim të mua koka, po kisha ku lash fëmin. Edhe më prunë në shpi edhe... Vajte në spital, të qepën kokën, pas u ktheve në shtëpi, të shoqëroj një polic, kishe frikë se mos gjeje bashkëshortin aty, qëfar ndodhi, i ke brenda natës? Po, më shoqënu në policia, dhe me thanë, më qunë me makinë të spitali, më shqepën, më këthuen të shpi, se dhe me thanë i thasha, do iku në shpi se kisha lanë fëmin. Edhe më prunë në shpi edhe ato e kapën atëherë se... E kapën ish bashkëshortin tuaj, kur u kthyen që të quan ty në shpi. Çfarë ndodhi me të pastaj? Ti e pa dite? E pa dita, po. Dhe u dënua? Për dhunë? Për dhunë. Sa u dënua? Dënuan ato, dhe me thamë për 3 vjetë, kishte 3 dhe në 6, por a i doli për 3 muaj. Doli nga burgu për 3 muaj. U dënua nga gjykata për 3 vjetë? Për 3 vjetë? Apo kërkuje prokuroria 3 dhe në 6? Apo janë detaje që nuk mi sjaron dot? Ana, sepse ti dhe nuk ke bërë shkollë, ke vajtur në shkollë kërë që në vogël? Ja, 3, ja. Pare, që të kuptojmë, flasim me një zonjë që ka arritur shumë 1-3-5 fëmijë deri në këto momente. Pra bëri vetëm 3 muaj burg pas denoncimit, kokës së qarë, qepjes dhe largimit me fëmijët që ti bëre nga shtëpia. Çfarë ndodhin në këto momente? Ti u largove nga qyteza ku jetoje dhe kërkove ndim? Po, kërkova ndimet një shoqatët të ndë më thanë. Ma dhanë urdhën mbrojtjen aty, me sodhën ndë më thanë këtu në qendrën e dhunë dhe grave. Aty, ndë më thanë shkova bashkë me fëmin, jetova për 9 muaj, por prapë se prapë unë meta mes rrugëve me 5 fëmijë.
Pra, qëndrove në stres për një farë periudhe dhe pastaj duhet dilje që aty. E kisha për një vjet urdhërmbrojtjen. Tani aktualisht, ke urdhërmbrojtje, ke kërkuar? Kam kërkuar, po s'ma kanë dhanë. Më kanë thënë birë faktet, do më thanë, kur fakti i fort ashtë kur vdes. Ose kur të më qajnë prap kokën, po. Që të kërkuan fakte? Më thanë birë fakte. Unë kisha disa fakte, por ato si pranun. A ke aktualisht kontakt me ish bashkëshortin, pra të kontakton ai, të telefonon, të ushtron presion, të kërcënon, ke frikë prej ti? Frikë po se thu duhet takoj fëmine, duhet me i pa fëmine. Unë nuk ja lasë, nëse ai nuk ju të bje mrapa, as për ushqime, as për gjohë, nuk kam qeftila me kontaktu. Dhe aja batë edhe ma i vështirë, dhe më thane gërësohet edhe ma fort. Ja se kam, zonjën Eni, qëfar është gabim që? Shumë gabim. Mos kontakti mes prindërve, biologjik, dhe kushdo qofshin ata, është një detyrim ligjor. Pra, zonja i ka bërë me babajnë, me këtë burë, të dhunë shumë apo jo, kjo është një problem tjetër, por ndalimi i takimit mes prindërve është një nga problemet që gjeneron këtë dhunë brenda familjes. Sepse ai zotri kërkon, jo, zotria kërkon se sa po e dëgjuam, unë kërkoj ndjes, sa po dëgjuam që kërkon të takoj fëmijën. Zonja thot, jo, thot, nuk ja lë, se nuk bën detyrimin ushqimor. Tani, detyrimi ushqimor ka dhe kjo disa prerogativa ligjor, që shkohet e përmbaruesi gjyqësor, bëhen kërkesat një pas njëshme, vjen në dispozicion dhe policia për sa i përket dhënies apo jo, sa i buri mund të jetë dhe i papunë, këtë nuk e di se si dim këto fakte, por megjithatë, ideja e shumë grave, që për inat të mos përmbushjes së një detyrimi ushqimor nuk lën fëmijët takojnë prindin tjetër. Nuk më duket inat, ja ta serën nga Jo, ana. ky është një problem pastaj, ky është problem. Mos Ana, takimi është me inati sepse që frika nuk të se ai do ndihmon t'ju bëjë gjë fëmijëve. Apo ke frikë S'është që ta arsye vësh në kjo. kontakt me fëmijët sepse ai i ka dhunuar dhe fëmijët e ty. Është edhe friga, është ma shumë friga, se sa edhe ushqimor, se ne ka jetojmë vetëm jemi. Unë nuk kam uzajnë të, që unë kur jam qenë me të s'ne ka majtë, le ma se jam e damen për i ti. Por friga është, dhe me thanë, vajzën 6 muaj ka dhunua, le ma të është në këtë moshë. Friga ma shumë, se sa si Se pak më herë që ke kërkuar urdhërmbrojtje, po nuk ta ka dhënë. nuk ma kam Se thanë kërkuan fakt. Pa. Që do thotë kjo? Po, avokat. Fakte se kërkojnë fakte për çdo një. Është e vërtet fakti që çështjet për sa i përket dhunës në familje është e vështirë provueshmëria. Provueshmëria sepse ndodhi ndërmjet dy personave dhe ku nuk ka ambient tjetër. Dhe provueshmëria në rasti konkret është detyrim dhe për gjykatën për të nxjerrë qoftë një urdhërmbrojtje mbi bazën e kërkesës administrative civile që drejtohet nga ana e policisë, por mendoj që në qoftë se ka provueshmëri në lidhje me një fakt penal që mund të jetë plagosje lehtë, rrafje, kanosje, menjëherë duhet të drejtohen gjykatës penale. Dhe sot risia që ka sjellë ligji i procedurës penale, të gjitha gratë e dhunuar apo burrat e dhunuar kanë të drejtë në cilësinë e viktimës me ligjin e ri të përfaqësohen në gjykim. Pra, në qoftë se një burr dhunues ishe në cilësinë e të pandehur dhe ai kërkon gjykatës gjykim të shkurtuar dhe pala e dhunuar nuk ka të drejtë për të marrë pjesë në një proces penal, me ndryshimet e reja që ka pësuar Kodi i Procedurës Penale mbas datës 1 gusht 2017, të gjitha gratë e dhunuara ka të drejtë të përfaqësohen me avokat mbrojtës në procesin penal për të marrë pjesë në provueshmërinë e akuzës, po edhe të dëshpërblimin. Por sot të gjitha gratë... E kuptoj shumë që kanë të drejtë pra. E para një nuk besoj se ana e diktë, e para. E dyta nuk ka mundësi financiare të marrë një avokat, nuk e di shtetin nëse unë drejtoj funksionon. një shoqatë avokatëve penalistë Shqipërisë, ku i bëj thirrje zonjës, të japim një avokat pro bono, që do të thotë falas, të vi pranë shoqatës tonë, unë i ma përsipër të drejtojmë me një avokat për të ndjekur gjithë proceduras falas. Zonjës, edhe këtë thirrja bëj të gjitha grave dhe në pamundësi, sepse në Shqipëri ekziston mjaft klinika ligjore. Një në dyta në pamundësi dhe financiare. Ne në Universitetin Ilva Tare kemi një klinikë ligjore ku ja afrojmë ndihmën falas të gjitha atyre. Nuk ja kishin bërë as divorcin. Dhe kur ka vajte për të bërë divorcin, ishte vonuar gjyqësore në sallë, sepse shkonte me furgon me të 5 fëmijët. Dhe ka vajtë gjyqësore me vonesë dhe nuk ja kishin bërë divorcin, është dashur ta bëj kërkesën nga e para. Apo jo, Ana, ma trego pak të detajin se ishte rënqesës. Nuk e di, por që ka një listë, apo jo. Si ndodhi? Kisha sansën e gjyqit, 2 vjetë kam banë sanë gjyqit. Dhe më thanë, u i ka bashkë të kërkoshin 5.000, dhe më thanë, prezent, të pysin vetë fëmin. Dhe shkonde me furgon privatë, merte furgonin dhe shkonde në Shkodër, në veri, ku e kishte gjyqin?
Dhe ai me doli të para dhe pranon të godit. Ishte në kushte, ishte e fshehur nga dhunusi. Të kuptoj, po... Edhe dhe me thanë doli për para dhe u zumë në vetë, mos më mlanë me ikën gjykatë, dhe vetë ja kam thënë gjykatë, më ka dalë për para, mos më mlanë me shkua me vonis. Mos më mlanë me shkua dhe desa më ka ra shputën mes rrugës, edhe ja kam dërgu gjykatë dhe... Dhe u pushua çështja. U desh të hapje nga e para historinë e gjyqit. U pushu se i ka me vones. Pushimin e çështjes. Se m'doli për para. Paraqitja apo gjysmore? Është edhe për 1 minutë. 5 minuta. Edhe për 1 minutë. Është ligjore kjo, nuk Deri 5 minuta të pret gjykata. Pas 5 minuta është vjen pushimi i gjykimit. Jo, po flasim për një qenie njerëzore me shumë po flasim për një realitet dhe po flasim se si duhet jetë dhe sa mirë se cili nga ne ka njohuri se si ekzekutohet ligji dhe deri në fund sa të gatshëm jemi për ta bërë këtë gjë. Po duhet të edukojmë pra njerëzit. Nuk ndodh kështu. Jo, eni nuk është kaq kollaj. Po duhet të edukuar njerëzit. Lutem më edukojmë anën tani. Ajo që mes rrugës me 5 fëmijë. Flasim për një grua të re, të pa punë, të pa shkolluar, të pa shtëpi, me 5 fëmijë, me një histori dhune mbaskrave. Dhe ne duhet tani të pretendojmë që kjo zonja, flasim për një mungesë informacioni. Ajo nuk di se ku drejtohet pavarësisht se është në një strehës, e cila deri në një moment caktuar mund ta ruaj, ta mbroj dhe ta strehoj. Nuk di që mund të marrë dhe që përveç shtetit që nuk ja krijoi mundësinë e Komitetit Ndihmës Juridike, po them për një avokat falas që nuk kishte funksionuar prej shumë kohësh, të t'i drejtohet dhe një shoqate që e ka Zoti Visha për kërkuar një avokat, e merr vesh sot në televizor, nuk e ka këtë informacion. Pra e kuptonin çfarë situatë flasim ne. Faleminderit avokatit madje për këtë mundësi. Kemi edhe numrin e telefonit, kemi dhe një klinikë ligjore në Universitetin Luarasi mund të vi dhe ja afrojmë nuk do ta vijmë. Ndërkohë që ne flasim dhe diskutojmë, a thua se i kemi gjithë gjërat dhe këtu po flasim vetëm për një mungesë informacioni. Nuk është ky realiteti i dhunës sot në Shqipëri. Nuk është ky edhe kur një grua e dhunuar, nuk e tha kota detajin që ka kaluar makina policisë dhe është kthyer. Po tash mos pretendojmë që është gjithë komisariatet e policisë si Tirana. Nuk janë si Tirana. Ka një makinë policie e cila nuk dihet se ku duhet drejtohet përpara për një telefonat që i bie për dhunë, për vrasje apo për kërcënime në një zonë të thellë. Pastaj mendoni që nuk jemi në Shqipëri kur edhe ai polici që mund të jetë komshik e lagja beson se do të pajtohen nesër dhe nuk do të përzihet? Kur gjyqtari vetë arrin të thotë në rastet kur janë rastet e gjykimit të rasteve të dhunës në familje, mundohet ta bind gruan e dhunuar sepse dhe të shkëput dhe të mos denoncoj për burrin apo siç po të flisnim pak me gazin përpara, në rastin për cilin po flasim sonte, ku gjyqtarës e cila ka humbur jetën janë drejtuar kolegët e saj, që ti po kërkon të fuzësh në burg dhe të mbash në burg babajnë e fëmijëve. Ky është mentaliteti. Ne nuk mund të bëjmë sikur zbresim nga hëna sot dhe e dim të gjithë se sa është. Po jo ne merrem ditë me këtë, nuk jemi shumë sensibilizuar për këtë gjë. E di çfarë shqetësimi kam. Fakti është që ne nuk mund nxjerrim vetëm anët negative. Nuk funksionon. Sistemi funksionon në vetvete. Sistemi jo nuk funksionon. Ka themum se nuk funksionon. Më lër tani të. Ne brenda sistemit mund vjen keq tashti. Tani pse funksionon nga jashtë? Dhe keni këtë mendim, sepse un jam një nga tre përfaqësues të sistemit. Po bëj debat. Jo, s'po bën debat me mua, ne flasim tash që i flasim në publiku të gjerë. E njoh sistemin sepse njoh fenomenin prej vitesh. Jam munduar ta ndryshoj dhe një pjesë atyre ligjeve, ja ku jemi rastësisht prapë të dy sonte, që janë ndryshimet kodit penal të 2013-s, janë formulime që i kemi bërë bashkë me gazin. Dhe gjitha shpërsimi i veprave penale për dhunën në familje janë propozime të mia të ministrit atëhershëm drejtësisë zotit Halimi, të cilat sot janë në kod penal dhe me cilat operoni ju. Shumë mirë. Sikurse dhe propozime tjera. Shpërsimi i masave të dënimit asnjë nuk sjell ulje të sikurse dhe ngritja e strezave. Por ne nuk kemi një koordinim. Moj kemi një task force sot që po drejton kryeministri për luftën kundër kanabisit. Çfarë doni më shumë se sa 5.000, 6.000 vetë të gjymtuar në vit, gratë vrara, fëmijë që rrinë pa nënë dhe pa babë, që rriten me gjyshër, që rriten pa shtëpi. Me po them, çfarë doni më shumë për ta ngritur çështjen në nivel të lartë? Ka një komitet drejtues i ngritur si mekanizëm koordinues, është ngritur me VGM që në vitin 2012, por nuk funksionon. Tani do merr me raste konkrete apo do vazhdojmë politika qeverisë? Jo, të lutem. Tani rasti konkret për ta ndihmuar këtë zonjën, sepse zonja ka një hall shumë të madh, ka 5 fëmijë, ka një shkollim, domethënë relativisht të ulët. Po pikërisht pra, ku do jetoj? Tani kemi 2 familje, kemi familjen e bashortit, se ne harrojmë njëherë nuklin familjar. Po pse i kërkojmë të tëra nga shteti? Pse nuk i kthehemi edhe njëherë problemit mas social që ka Shqipëria? More, ku është familja shqiptare? Pse nuk kanë qenë këto fenomene kaq të mëdha dikur, po janë rritur në këtë 30 vjeçarin tani mbas viteve 90? Pse kemi këtë rritje agresiviteti, këtë konfliktaliteti? Pse s'merrim me këto analiza sociale? Si kjo zonja, po pse
Si nuk e zgjidh? Po nuk e zgjidh kjo. Po do ta zgjidhim sepse do filloj një edukim, pra. Duhet filloj një edukim si e tha i zotria, nga çerti, nga kopshti, nga klasa e parë. Do fillon te kanuni, akoma sot gruaja shqiptare ka frikë nga burri. Po nuk është Dhe vetëm thot, nuk gruaja dua ta shqiptare, denoncoj sepse më vjen turp. Ka Dhuna në turp të familje denoncoj është burrin. problem madhor në çdo vend botës dhe shoqëritë më të zhvilluara. Po ne flasim për Shqipërinë tash, ne s'mund marrim tani globale. Shka që ndodhi në Shqipëri nuk mund konceptojmë. Flasim për Shqipërinë, ku jemi? Është problem dhe nuk mund sot ne jemi para një situate, e kam thënë dhe përsëris është situatë lufte. Nuk janë gjymtuar gra dhe fëmijë ndonjëherë nga marrëdhëniet familjare dhe nga të afërmit e tyre më shumë se sa po ndodh. Dhe këtu jemi të gjithë dakord. Unë sot nuk po pres analizën më, sot po pres që gjithkush të ngrihet, marrë përgjegjësinë e vet për të reaguar dhe për të ndaluar. Por nga pjesa kulturore, nga mentaliteti, nga mungesa e përgjegjësisë, nga gjitha me radhë, sot për sot ne jemi në një situatë e cila është bërë alarmante. Po pra, po nga do ta nisim reagimin. Se besoj që pyetja Ilvës kjo është. Nga ngritja e përgjegjësisë dhe kërkesa e llogarisë të autoriteteve që kanë në dorë. Atëre familja s'ka asnjë rol, familja s'ka asnjë rol. Dhuna nuk është çështje e familjes, dhuna është krim dhe si çdo krim duhet gjykuar. Familja është një familja është institucion dhe dhuna nuk është çështje familjare. Po është institucion që nga kjo gjeneron vetëm e familjes, dhuna në familje, është krim. Flasim për një familje që e ka lënë vajzën analfabete, kuptohem. Dakor, po disa parime morale ja ka dhënë vajzën. Nuk mundet ta përgjigjësojmë. Nuk i them do një gruaje dënuar sot as asaj me 5 fëmijë, as asaj që humbi jetën dhe kujdo tjetër ktheu tek burri dënues sepse është babai i fëmijëve. Por as nuk ja quaj të them të drejtën, si një nga kontributorët kryesor për mirëritjen e fëmijëve, se nuk ka fëmijë të rriten mirë, qoftë 1, qoftë 2, qoftë 5 në rast se janë çdo ditë prezent për dhunën. Nuk e quaj fare, nuk e llogaris. Unë marr masa për babain dënues mos e pranë atyre fëmijëve. E para një herë që neve nuk duhet tregojmë edhe se ne tregojmë agresive dhe këtu tash. Nuk duhet flasim me nota agresive. Ne duhet të flasim me qetësi për treguar me qartësinë se ky fenomen po tash ju e mendoni në këtë këndvështrim, ne mendojmë në një këndvështrim tjetër, tani kemi ardhur këtu të japim mendimin ton dhe të ndihmojmë publikun për t'u qartësuar. Tani pse ne japim disa informacione dhe ju thoni që i thoni sot në televizion, nuk ma merr mendja për këtë gjë sepse zoti Vishaj ka vite që punon në këtë gjë. Sigurisht lista pranë gjykatave është prej vitesh dhe besoj që ju i keni qenë pjesëtare e parlamentit dhe i dini fare mirë, pra ka listë avokatësh të shtetit që i vjen dispozicion kujdo që nuk ka gjendje financiare për të vazhduar një gjykim. Po s'ka marrë, po duhet ja japi gjykata. Gjykata thot, ke mbrojtje, ke përfaqësues ligjor, jo thot kjo. Nuk ja kishte dhënë. Atëherë urdhëroi të vënë dispozicion. Si ja ka vënë, është gabim i gjykatës, patjetër. Ana, kam një sqarim tjetër. Të kërkojnë kontratë, ja të tasjerojmë pak se nuk do ta mbaj gjatë sepse ajo duhet largohet. Ka 5 fëmijë të mitur në shtëpi që e presin. Ana, të kërkojnë një kontratë notariale për të dhënë ndihmë sociale? Po, ma kërkojnë dhe mu nuk ma jepin. Edhe njëra na lutem se nuk dëgjohem kështu. Mu ma kërkojnë dhe me thanë kontratën, po mu nuk ma bajnë dhe me thanë njerëzit. Edhe njërë, ma thë edhe njërë çfarë të kërkojnë tamam për të dhënë ndihmë sociale? Kontratë dhe me thanë shpijet, dhe me thanë ku jetoj se jetoj me qira, edhe ma kërkojnë bashkia, dhe unë nuk e baj dot, se nuk ma japin. Dhe me thanë të ku jetoj. Sepse, me sa kuptoj, banon në një qytet ku nuk ka gjendjen civile dhe bashkia për të aplikuar, po se duhet të transferohet gjendja civile që ti të marrësh ndihmën ekonomike. Edhe këtë du të bëj kjo me 5 fëmijë, duhet shkoj të ndroj të transferoj. Do duhet kjo ose qendrat? Ai që ka drejtor kanë seksionin Më thuaj. Pushteti vendor. Jo, dhe me thanë gjendje civile kam këtu në Tiranë. E ke gjendjen civile në Tiranë? Po. E pas që pra. Pa tjerë, pëse të kërkojnë kontratët notariale në Qiras? Nuk ja jepi zoti i shtëpisë. Ja ta sqaroj me Anën, lutem. Ana, më duket se je bërë dhe eksperte tani. I kupton mirë këto gjëra, se e shoh që halli. Ja ta kuptojmë. Çfarë të kërkojnë tamam? Kontratë notariale? Dhe me thanë kontratën e shtëpisë. Se nuk dëgjojmë. Po. Ana. Dhe me thanë kontratën e shtëpisë. Avokat, të lutem. Po. Përse ta kërkojnë kontratën e shtëpisë? Dhe me thanë e kërkon bashkia, dhe me thanë që unë jetoj me qira dhe e donë, dhe me thanë bashkia. Që të marri bonusin social? Pa. Po pronari shtëpisë pse nuk ta bën? Nuk e bën se nuk një gjën me bën, thot nuk mund, nuk me shti pronën në bashki dhe për arsye nuk e bën. Do thënë thjesht nuk i do, nuk ka qef pronari shtëpisë të ta bëj kontratën, kjo është ideja. Nga çdo histori del një problem i ri. Nga çdo histori dhune del një problem i ri për të zgjidhur. Që në këtë rast, për shembull, është shumë kollaj për të zgjidhur duke hyrë pushteti vendor apo bashkia si garant për të bërë kontratën e Qiras. E para e dyta do duhet që zonjës, me qenë se ka 5 fëmijë dhe janë lënë kujdestari fëmijës, do t'ishte ajo që të gëzonte dhe të posedonte banesën që ato kanë patur
dhe jo bashkëshorti dhunues. Gazi se ka pasur frika jo. Do duhet gjykata të kishte dhënë që në momentin përpara se të lëvizte, pra jo ta vendoste në qendër rezidenciale. Sikundër, qendra ku ka qenë Ana, ku është trajtuar për 1 vit apo periudhën që ka qenë, do duhet i kishte shpjeguar gjitha këto procedura që ne i shpjegojmë sot, pra mundësinë që ajo të ketë një avokat falas, mundësinë se si të mund të marri shtëpi apo banesi e pas 3, meqense tashmë jeton në Tiranë, dhe shumë procedura tjera që një nën e divorcuar me 5 fëmijë pa punë dhe pa mbështetje sociale do duhet i gëzoj nga shteti. Prandaj dhe folëm që në fillim që nuk ka një koordinim. Ka pas një urdhër mbrojtje, bashorti është dënuar, ndërkohë që ajo sot është mes 4 rrugësh. Ndërkohë që Atëherë, dhe keni parasysh që në çdo moment që ka një kërkesë, miratohet kërkesa për avokat falas. Këtë pretendonin përfaqësuesit e qendrës, që Komisioni për Ndihmën Ligjore nuk ishte mbledhur. Jo, në momentin që vjen kërkesa shqyrtohet menjëherë, vën lëvizje menjëherë komisioni dhe ajo miratohet menjëherë. Pra nuk ka asnjë rast ku të kërkuar ndihmë juridike falas pranë Komisionit Ndihmës Juridike dhe të mos jetë dhënë. Pra këto janë thjesht. Okej, si Ana ka shumë, e di po. Jo vetëm që kanë pas kurajon të largohen nga dhunuesit e tyre, po që dhe që jetojnë në këto momente me dhunuesit e tyre. Çështja është që këtë rast morëm ne për ndihmuar dhe debatin që ka pasur dhe kurajon, bravo që erdhi për të folur. Dhe këtë dua ta falenderoj Anën, por edhe Blerta Balinën, eksperten për integrimin e grave dhunuar, edhe pse është fjalë shumë e madhe, ndjes si Blerta nuk mund të ishte pjesë e panelit, por që është temë tjetër për të folur pastaj për integrimin e grave dhunuar, nëse ne po flasim për kërkesa bazike dhe të pamundura. Të pamundura që paraqet Ana. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi me një apel të fundit të dhunuarës dhe më pas rikthehemi tek debati ynë. Vrasja e paralajmëruar e gjyqtares Fildes Hafizi. Jemi rikthyer në pjesën e tretë të këtij debati për fatalitetin e dhunës në familje, vrasjes, viktimave që ka nga ky fenomen i dhimbshëm, i shëmtuar. Ana, minutat e fundit se vërtet dua të lë të largohesh tek 5 fëmijët e tu, ndihem në faj edhe për kaq kosa të mora. Çfarë do ti? Çfarë ndihme do ti? Çfarë do nga shteti? Çfarë do nga shoqëria? Çfarë do nga unë sonte? Si mund të të ndihmojmë? Unë nis trehim për fëmijët e mi që mos mbetim rrugash. Këtë dua pikë sparit, edhe një punë, që të jetojmë bashkë me ata fëmijë. Këtë dua prej shtetit. Në shkollë janë fëmijët apo s'është moshe ende për që në shkollë? Po, në shkollë janë, do me thanë, 3 kam në shkollë dhe 2 kam në kopsht, po shkojnë rregullisht. Pra, një shtëpi dhe një punë, një stre dhe një punë. Një stre për ata fëmijë. Ana, e mendon ndonjëherë ti je shumë e re? E mendon ndonjëherë si do vazhdo jeta jote? E mendon të kthehesh me ish bashkëshortin për hir të fëmijëve? Ja, kam frikë. Do me thënë jam largu 3 herë. Edhe jam kthy 3 herë dhe asnjëherë nuk ka ndryshuar. Edhe unë kam frikë. Po që mund të ketë jetë për të takosh dikë që mund të bëhet partneri yt? E mendon? Zbat fjalë herë, të fus kanë mes 5 fëmijëve mi. Zbat fjalë? Sepse ke frikë apo pse? Ja, dhe me thanë kam ata 5.000, dhe me thanë ata do të gëzajon, jo të tjerë. Për ata jetoj. Po frikë ke, Ana? Si? Frikë ke? Frikë. Frikë edhe kam frikë, si s'kam frikë. Kam frikë, por çka të bëj? Do të jetoj. Gjatë kësaj periudhe të fundit, më pyet edhe Ministri Bardhi, të ka kërcënuar ish bashkëshorti? A i kërcënëm, si do me thanë vazhdimisht, do me thanë e fëndon, e gërsohet. Por thjesht, që të t'japin urdhër mbrojtje presin në i fakt. Nga lidhje sa për sjarim. Kërcënim, se më mbeti mendja. Ja, po të sjaroj. Avokat, po çfarë duhet presësh tani, ajo ka frikë për jetën? Jo, ka një, në terminologjinë tonë juridike, fjala kërcënim është kanosje. Dhe fjala kanosje është një dispozit në kodi penal që nuk ke nevojë të presësh urdhrin e mbrojtje, po të drejtohet drejt për drejt organi procedus për vepra penale. Për vepra penale si viktim. Dhe ti mund të akuzosh çdo njeri që ndaj te ka presion
fizik apo dhunë psikologjike. Në rasti konkret nuk mund të ri ana ose të gjitha gratë e dhunuara të rinë sa të marrë një urdhër mbrojtje, ndërkohë që sot viktima akuzuese drejt për së drejt ndryhen në proces penal. Dhe vepra penale, dhe ajo vështirësi që ne kemi sot është duhet të presim një çështje me karakter administrativ o civil apo çështje penale. Derisa kjo zonjë po thot unë kanosem fizikisht apo në mënyrë psiqike, është vepra penale kanose. Kanose duhet të shkojnë në prokurori në atë vend ku ndodh vepra penale dhe të shkojnë bashkë me avokatin e vet. Dhe unë po ja them, është e treta herë që po ja them. Ka avokat, që të kuptohemi. Në momentin që vjen te shoqata ndër, nuk ka avokat në këtë moment që flet. Prandaj edhe ne po ja themi që nuk mund të ri kjo zonjë të presi dhe kjo pasojë ose fatin e gjyqtares, të presi për aq kohë sa mund të rinë në pritje të një urdhër mbrojtje, ndërkohë që në qoftë se është e vërtetë që kjo zonjë kanoset psiqikisht apo fizikisht, kjo ka të drejtë të bëjë një ankim nëpërmjet avokatit vet të cilësohet si viktimë akuzuese në prokurorinë e rrethit ku ndodh fakti penal. Si mund të provohet? Si do ta provoj pra? Provona, provueshmëria është tjetër gjë. Nëpërmjet telefonit e tjera janë çështje provueshmërie që nuk mund lidhen këtu. Dakor. Ana, të falenderoj shumë, të uroj fat në jetë, për pjesën e gjatë uroj tënde dhe të fëmijëve që të kanë mbetur të jetës. Edhe do përpiqemi edhe me shoqatën e avokat Vishës që të ndihmojnë. Dhe numrin të kontaktojmë me neve që në rastin konkret ja ofrojmë një avokat. Urime dhe ty për kurajon. Flas sonde, edhe askush nuk do të heshtën. Faleminderit edhe për mesazhin. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. E rikthejmë panelin aty ku e nisëm në fakt me rastet e shumta që janë në këtë gjendje, në gjendje edhe më të keqe mund të jenë brenda me dhunusit ende duke jetuar se kur mendojnë që nuk ndahen dot. Manjola Hasa ka intervistuar avokatin çështjeve penale Villca Pustina 2 ditë më herët dhe ajo ka dhënë disa dëna që do doja t'i ndanim pak me publikun dhe rikthehemi për t'i komentuar në studio. Ajo ka sakrifikuar çdo gjë për ne. Ditën kur ka vendosur që do ndahet, ka vendosur që do ndahet vetëm se atë ditë kemi qenë në Arlindi. E vërtet. Kemi qenë për tokë, ishim duke qarë, duke ju lutur, nuk duronim më, ishim duke u shkatruar, se nuk donim shkonim as shtëpim, as shkolle. Edhe kur e ka vendosur, ka thënë, unë e kam vendosur me konsciencë që sot mund kisha vdekur dhe ka mundësi mund të vdes. Jetoj 2 vjetë të lirë, edhe e bëri çdo gjë për ne, sakrifikoj jetën për ne në fund fare. Po ishte kaq e lodhur, kaq e friksuar, kaq e tmerruar. Sa këto 2 fëmijë, sa ka ardhur jati, çish mosh vogël që kanë thënë vgar baba, kanë hinë për të shekë në shekë. Kesh e vërtet. Para ca kohësh po ishta vetëm me atë. Dhe ai po më bërtiste në lidhje me mamin. Pra mund të qenë i vetmja kohë ku ka treguar psikopatinë e tij para nesh. Dhe ka qenë gjëja më e frikshme e jetës time. Pra unë qaja e qeshte që qaja unë. Ku kemi jetuar ne ka qenë terror. Trembeshim, iknim, mbylleshim. Kërkaj nim, që ta fëmin të rishiko dështë. Kam harru që më ka gjithë mu më rafë pika. Pas bjen pika, kam harru që më duhe jetu me rikë të fëmi. Unë i bojë thirrje, tonë grave, tonë vajzëve, tonë nënëve, bëuni trime dhe mos pranoni, se ai që rëvgërun, ai që vredgrun, është moshkulli më i pushtim, jo moshkull, s'duhet me që kafsha, më pushtim shpesjetër. Pranë gjykatës Tiranës janë depozituar 174 urdhra mbrojtje të zakonshme, ndërsa urdhra mbrojtje të menjëhershëm janë depozituar 499, që do thot 673 urdhra mbrojtjes, por janë pranuar nga gjykata. Urdhra mbrojtje të zakonshme janë pranuar 33 dhe urdhat menjëhershëm janë pranuar 104 në total, por është alarmante heqja dorë nga këto urdhat e mbrojtjes. Më thonë shkon, në polici dhunohet nga bashorti ose nga pjesëtar familjes
se nuk do thot gjë që është vetëm nga basharti, dhe kur vjen puna për gjykim, heqin dorë. Tjetër që nuk funksionon, them unë që është edhe kontrolli, mos kontrolli i inspektorëve. Në moment që merret urdhri mbrojtjes, ai urdhri mbrojtjes duhet depozituar në polici dhe pastaj duhet jetë nën kontroll nga inspektori i zonës. Kishim edhe apelin e fëmijëve, prindërve të Filez Hafizit, gjyqtares e ekzekutuar, por edhe një realitet që vjen nga një avokati që i ndjek çështjet penale. Nuk e di nëse drejtori na ndihmon dot me këto rastet. Nuk funksionon kontrolli inspektorëve për rastet e urdheve të mbrojtjes. Pse? Është një element fakt që duhet të diskutonin. Faktikisht, ligji i ngarkon strukturat e policisë shtetit për të ndjekur të gjitha detyrimet që ka një urdhër mbrojtje të përcaktuara nga gjykata, në të gjitha vendimet e dhëna nga gjykata. Sigurisht do më thonë që në përgjithësi të gjitha strukturat e policisë kanë detyrimet për të ofruar ndihmë dhe siguri të gjithë të dëmtuarve nga dhuna në familje. Por ka patur edhe raste të veçanta që qoftë të dëmtuarit, po qoftë edhe të akuzuarit, me vendim gjykate lihen të bashkëjetojnë në një godin, në një apartament, në një shtëpi. Se lë gjykata, si rasti Fierit që hodhi nga dritarja bashkëshorten pastaj. Kjo është një vështirësi që policia do ta monitorojë dhe ta kontrollojë 24 orë në 24. Po të shikosh numrin e rasteve në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Është shumë i lartë se numri i punonjësve të policisë që mund të inspektojnë. Numri është shumë i lartë i rasteve. Kështu që jemi të detyruar që të organizojmë shërbime të tilla që në 24 orë shërbimet e policisë të kontaktojnë, duke ju dhënë dhe porosi të dëmtuarve që në raste të kërcënimeve apo të shqetësimeve që kanë, apo të shkeljes detyrimeve që ka përcaktuar gjykata, të telefonojnë. Dhe ne çojmë direkt patrullat e policisë. Kur janë ende gjallë për të njoftuar. Sigurisht. Por në asnjë rast, nëse policia merr njoftim nga të dëmtuarit, në asnjë rast nuk mund të evidentojmë domethënë që nuk kanë shkuar apo nuk kanë patur ndihmën e policisë. Vështirësitë janë të shumta, nuk diskutohet. Ato që u përmendën domethënë që është infrastruktura e mjeteve, e numrit të punonjësve të policisë për të kontrolluar të gjithë territorin, e shërbimeve të shumta që kanë patur. Por ndihma në çdo rast domethënë ju është dhënë. Të kuptoj. Kam një komunikim, po, masero vetëm një komunikim të shkurtër meqense Ana sapo është larguar dhe jemi kontaktuar nga kryetari i shoqatës Fasonëve, zoti Gjergj Gjika, në redaksi dhe sapo ka ofruar një pozicion pune për Anën, çka jam shumë e gëzuar që kjo ndodh, e vlerësoj shumë solidaritetin që kanë shqiptarët me njëri tjetrin. Në raste të tilla do doja shumë që të funksiononte edhe shteti, po kaq mirë sa që funksionon solidariteti njerëzor. Falenderoj zotin Gjika dhe me siguri në orët ndihmë nesër do të jemi në kontakt për të mundësuar Anën për ta punësuar. Po, avokat Disha. Unë shikoj edhe në një aspekt tjetër ku ke neve divorci është ende tabu. Ne më mirë gratë ose burrat e dënuar janë dhe durojnë një dhimbje pafund se sa një zgjidhje. Askush nuk mund të detyroj njëre nga palët që të vazhdojnë një bashkëjetesë e cila ka marrë fund. Ka marrë fund. Ndërkohë që unë po i them një rast nga praktika ku shikojmë dy aspekte. Kemi një aspekt ku gratë falin, pra pasi bëjnë kallëzimin, bëjnë dhe një prokur, jo, të lutem. Një dhunuar, e cila bën një kallëzim për bashkëshortin e vet, arrin të bëj dhe një prokur, duke i zgjedhur dhe avokatin të dhunuesit. Pra në këtë rast i konkret, imagjinoni se çfarë pozicioni ndodhemi ne si avokat. Në një anë ajo një ditë parë ka qenë kallëzimtare, në anën tjetër dhunuesi ose agresori, që ne e quajmë agresor, ndodhet i arrestuar, ditës tjetër vim bën një prokur të posaçme ku kërkon mbrojtjen e agresorit të saj. Dhe kjo vetëm për hatër të fëmijëve për cilën kjo arrin të falë. Po kemi në një kategori tjetër për të cilët formalisht bëjnë kallëzim,
vetëm për të përfituar një vendim të formës prerë, për të paraqitur në një nga vendet e Bashkimit Evropian, të ndihmuar dhe nga shoqatat, për të cilat mezi presin që burrat de facto dhe de jure të dënohen dhe me këtë vendim trumetojnë qoftë në Francë apo në vende skandinave për të marrë një azil. Këto janë abuzime. Kjo është shqetësuese. Këto janë abuzime. Ilva, mund të jap një dëshmi tjetër? Tani për korektësi numrash, sigurisht që ndoshta mund të gaboj me pak, po besoj që jam brenda, që vit pas viti rritet numri i divorceve. Kështu që bie në kundërshtim me ato që sapo tha Sajmiri. Ka një ndërgjegjësim të jashtëzakonshëm të familjeve shqiptare në momentin kur ata shikojnë që gjërat nuk shkojnë dhe për më tepër promotorë janë gratë. Dhe kjo është, domethënë, habia një çik më e madhe sepse ne mbahemi si shoqëri maskiliste, por janë gratë ata që shkojnë drejt divorcit. Kështu që numri i divorceve në Shqipëri, të cilën neve nuk mund ta quajmë që është në një fitore, sepse divorci sigurisht sjell një prishje dhe sjell pasoja, por realisht gratë kanë filluar të ndërgjegjësohen, të kuptojnë realisht atë çfarë ato duhet të fitojnë të drejtat e tyre nga një marrëdhënie bashkëtorë. Dhe sigurisht që kalojnë deri në divorc. Pasojat më pas po i dëgjojmë dhe besoj që jemi tërë prezent. Tani unë dua të kthehem përsëri te Fildesi. Juve ndoshta nuk e keni, por unë dua ta vënë vëmendje. Më ka prekur pikërisht një moment në të cilin përsëri vendimi do t'i kthejmë vendimit Kavajës, sepse ky është vendimi që janë atemohet dhe besoj që organi që është KLD-ja do të merret edhe sot me një thirrje të Presidentit të Republikës, të cilën e falenderoj si qytetare dhe si juriste. Normalisht ai kishte marrë disa prerogativa, të themi, ligjore, të cilat besoj që do t'i vëri edhe në jetë në një të ardhme të afërt, përsa i përket faktit njërë të analizës së këtij vendimi. Tani, në një nga pikat thuhet që Fildesi ka bërë një kërkesë për urdhër mbrojtje dhe ka qenë pikërisht prilli i vitit 2015. Ndërkohë që ajo ka qenë në proces divorci, sepse ajo është ndarë në maj të 2015-ës. Ngjarja e Durrësit, ju lutem më ndiqni me vëmendje sepse është dinamika për cilën njerëzit duhet ta kuptojnë. Pra duhet shikoni se sa e nxehtë ka qenë situata brenda familjes Fildesit. Dhe ku kanë qenë këto organe për të kuptuar se po flasim për një polici pra e cila është në këmbë, i ka inspektorët në terren dhe shikon se çfarë ndodh. Pra kjo zonjë ka bërë kërkesë. Çuditërisht, unë nuk e di sepse, zonja nuk ka marrë pjesë në atë proces dhe është pushuar gjykimi. Pra nuk ka dalë urdhri mbrojtjes. Këtu pretendohet që zonja ka marrë disa urdhra mbrojtje. Nuk e di se sa e vërtetë është. Vendimi Kavajës thotë që ajo nuk ka marrë pjesë në këtë proces. Se është tërhequr? Ka marrë vetëm një urdhër me njëherë mbrojtje dhe nuk është paraqitur më pas në seancën që ka pas në prill për të konfirmuar dhe për të marrë urdhrin e mbrojtjes. Ai ishte arrestuar në ato momente. Jo, ai ishte arrestuar në Korrik. Ngjarja ka ndodhur në Korrik. Pra, urdhri mbrojtjes kërkohet gjatë procesit të divorcit, sepse besoj që duhet kishte filluar procesi i divorcit se në maj u nda. Pra, detyrimisht 2-3 muaj i kërkon një proces divorci. Atëherë zonja është ndarë në maj, ngjarja ka ndodhur në Korrik. Dhe nga Korriku, zotria është dënuar në shkurt të 2016-ës. Pra, mendoni se sa gjatë ka vajtur dënimi i një personi i cili besoj që ka qenë lehtësisht e provueshme, se po flasim për provat e kësaj zonje që doli që nuk ja gjejmë dot. Po provat e këtij zotris tjetër ja gjenim dot, që u zgjat gati një vit e gjysmë për të kuptuar që ky njeriu ka rrezikshmëri të lartë shoqërore, se ka rrezikshmëri të lartë shoqërore ky njeri. Nuk është fakti se është një njeri i zakonshëm. Ky njeriu ka pasur një mendim fiks që do eliminonte bashorten. Dhe ajo ka qëndruar ditë dhe natë me këtë mendim, që ky njeri do të më eliminoj, sepse edhe në faktin që provohet nga prokurori që ky ka vrapuar për ta kapur zonjën dhe ka pasur një mjet, sikundër është armën, pra ka pasur pistoletën që nuk e nxori, në fakt, por u vërtetua më pas, pra ai ka shkuar me mendimin për ta vrarë. Nuk e vrau në Korrik të 2015-ës, e vrau pas 6 muajsh që doli nga amnistia e 2016-ës. Pra ky ishte një njeri me një rrezikshmëri të lartë. Tani i drejtohem drejtorit. Tani nuk u bë gjë për këtë zonjën e cila duhet ketë jetuar në një zonë të thellë të cilën nuk e morën vesh edhe për efekt të privacy. Po këtë zonjën tjetër që e kemi gjyqtare dhe e kemi mes Tiranës. Kjo zonja ruhet, ka pasur ndonjë inspektor që ka parë që ky zotria, domethënë ka pasur element të cilët normalisht të çonin drejt një vrasje, dhe tjetra që jo vetëm policia, po kemi dhe institucionet e vuajtjes dënimit. Mos harojmë burgun. Kush e bën listën për të dalë me amnisti? Se nuk e kam dëgjuar të merret. Atë del me urdhër prokurori. Po pikërisht, po misha emrat pra. Emrat përcaktohen mbi bazën e kritereve që përcakton ligji, pra nuk është atëherë në daljen me kriteret të cilat kemi ligjin të tërë përballë. Është gabim ligji që Ky njeri nuk duhet të dilte.
se ky kishte kriter ndalus dhe thuhet dhuna në familje. Po i ka pra, po i ke dhuna në familje pra. Aktualisht kriteret Po i ke dhuna në familje dhe shmarë burat për ata që mbeten një vit dënim, e kanë hequr. Po i kanë hequr ishte neni më poshtë, pra një nen më sipër e kishte, neni më poshtë ka marrë që burat që kishin dënim poshtë një vit, kur është do dalin. miratuar ligji për amnistin, i cili në fakt ishte i 4 në 4 vite, gjë që nuk ishte ndodhur të paktën për 25 vitesh në Shqipëri, amnistit janë dhënë gjithmonë një herë në 5 vite, pra kanë qenë gjithmonë për përvjetor të pavarësisë, pra është dhënë në 97-ën, 2002-shin, në 2007-ën dhe në 2012-ën. Ndërkohë që kemi pasur aplikime amnistie në 2013-ën, 2014-ën, 2015-ën dhe 2016-ën. Pra e kthyem amnisti nga një masë të jashtëzakonshme humane të shtetit në një mekanizëm falje zakonshme dhe njerëzit filluan të kuptonin që ka shumë e lehtë për të dalë nga burgu. Në momentin e miratimit të amnistisë në dhjetor, zotërisë i kishin ngelur dhe 11 muaj dhe 8 ditë për të qëndruar në burg në bazë të vendimit të gjykatës. Sipas nenit 5 të ligjit të amnistisë, i cili futeshe për herë të parë, dhe kjo ka qenë një nga arsyet pse opozita nuk e votoi amnistinë në 2016-ën, thuaj që pavarësisht nga fakti që një person mund të jetë në kriteret ndaluese që përcaktonte neni 3 i ligjit për amnistin, nëse i ka ngelur një vit nga dënimi kur ishte burr dhe 2 vjet nëse ishte grua, pavarësisht nga vepra penale, pra nëse i dënuar për përdhunim, për vrasje, për trafik droge, për dhunë familje dhe për çfarëdo lloj vepre, çdo person që ishte në burg i ulesh automatikisht ky dënim. Jo, vetëm një sqarim këtu. Vepra për cilën përcaktohej që ishte dënuar Fadili, ishte kriter ndalues për amnistin. Pa diskutim. Se përfitoi ky pra? Sepse neni 5 thoshte pavarësisht. Është neni më poshtë. Pavarësisht. Pikërisht, pse s'ndaluam deri atje, po kemi kaluar te neni më poshtë. Po do kalosh tek neni sepse ligji është integral. Pavarësisht thot neni 5 i ligjit që ti mund të jesh te kriteret ndaluese, nëse të ka ngelur një vit. Duken mua këto si mekanizma që gjejnë juristët të shpëtojnë veten e tyre. Jo, ky është një mekanizëm që është i parashikuar. Edhe është ndaluese dhe pastaj ma fal ke tjetri. Është ndalues sepse nëse ti je dënuar, le të themi për një vepër që nuk është te kriteret ndaluese, pavarësisht nga masa e dënimit që ke, mund të kesh 2 vjet apo 3 vjet, përfiton nga amnistia. Ndërsa në rastin konkret ti je tek ndalueset, pra tek dhuna në familje, nuk e përfiton. Por nëse të ka ngelur një vit e përfitoje sipas nenit 5 të ligjit për amnistin. Që në rast se nuk do të kishte qenë ajo amnistia, askush nuk parashikon që të kishte ndodhur mbas 3 vjetësh, 4 vjetësh. Edhe 10 vjetësh. E sigurt është që në burg do ta kishte. Është gjë tjetër. Ai do rinte edhe një vit pastaj. Mund të mos ishte një ngjarje për cilën ti ligjvënësit. Unë të shatoja edhe diçka. Është e vërtetë nga 2000, unë kam nxjerrë edhe statistikat, meqense përpunohen nga Ministria e Drejtësisë, nga 2012 deri në 2017 ka një rritje të vazhdueshme personave që dënohen për krimet në familje. Dhe të rrish vëmendje një gjë që persona që kanë vuajtur dënimin nuk kanë rikryer më vepra penale të as të krimeve në familje dhe as në një vepër tjetër penale, që tregon që ka funksionuar. Nëse shikon statistikat, për shembull në 2012 vetëm një person ka ripërsëritur veprën penale nga 60 të dënuar. Në 2013 janë vetëm 4 persona që kanë përsëritur veprën penale nga rreth 400 të dënuar dhe kështu me radhë, pra është një numër shumë i vogël i atyre që ripërsërisin veprën penale. Kjo ndoshta na nxit që ne të bëjmë thirrje çdo zonje apo zotërie. Në fakt se përsëritje ky vajti e vrau këtë radhë. Ky vajti e vrau sepse ky kuptoi që më shpejt dilet nga burgu se sa futesh në burg, sepse në fakt nuk ka bërë më shumë se sa një vit nga momenti që arrestuar. Këtë doja pyesja pastaj ta jap avokat, vetëm që të sqarojmë pak këtë. A është urgjent nevoja që të ndryshojë kodi penal, kodi i procedurës penale, nuk e di çfarë keni ju në manualet tuaja, përse takon rasteve të tilla? Sepse një gjyq i zgjati një vit e disa muaj. Për shembull, që ta sqarojmë me detaje, Fadil Kasemi kërkoi gjykim të shkurtuar. Që këtu ju ulet 1/3 e dënimit. Tani nuk koha e arrestimit dhe nga koha e arrestimit deri në dhënien e dënimit në shkallën e parë u deshën më shumë se 9 muaj. Dhe kur vendimi mori formë të prerë, ishte pas 1 viti e 2 muajsh. Kaq vati gjyqi. Tani kur llogarisim që brenda 9 mujorit të dhënies së dënimit,
të shkallës parë. Kasemi përfitoi 6 muaj ulje për shkak të paraburgimit. Përfitoi nga fakti që e pranoi gjykimin e shkurtuar. Përfiton nga kjo, përfiton pse që është avokat. Jo, janë benefice që i fiton. Janë benefice jo për të për fadilin, janë të ligjit ato. Pra janë të ligjit. Kemi të drejtë që i përmendni po i ka ligjit. Gjithë botën fiton. Ndryshimet e kanë hequr, besoj. Jo kanë hequr vetëm ty për që pas një arsye, dhe ati tjetrit, në fjerë. Të gjykimit të shkurtuar. Është e njëjta situatë, dhe ai me gjykim të shkurtuar ka kërkuar. Burgimi i përjetshëm do marrë. Të se dim se varet kërkon gjykim të shkurtuar. Nuk lejohet gjykimi i shkurtuar për këtë lloj. Po, avokat. Aktualisht me ndryshimet e reja të kodit procedurës penale ndalohet në mënyrë kategorike që të kërkosh, jo të jepet gjykata, por të kërkosh gjykimin e shkurtuar për gjitha veprat penale që kanë në saksionin e tyre burgim përjetshëm. Edhe pse në pamje të parë, ne si juristë e shikojmë si një privim të drejtës, sepse çdo kush nuk mund ta paragjykosh masën e dënimit apo cilësinë juridik të veprës që mund t'ia jap gjykata, por aktualisht në rastin në fjalë ka një saksion tepër të ashpër kjo dispozitë që shkon deri në burgim përjetshëm, çka do të thotë që nuk ka më gjykim shkurtuar, por kjo çështje penale do të jetë drejt për së drejt me shkurtim gjyqësor. Po, ndryshimet e reja mbas datës 1 gusht. Pra, ky lloj gjykimi i çështjes në fakt do të jetë vetëm me debat gjyqësor, me shkurtim gjyqësor që nuk ka nevojë më për gjykim të posaçëm, do jetë gjykim i zakonshëm. Pra, të gjitha provat, qoftë prokurorisë apo të personin në fjalë, do kalojnë në debat. Ka dhe një problem tjetër që e kam hasur gjatë punës kryesisht me drejtorinë e lajmeve këtu në Ora News, që me shkrirjen e gjykatës së krimeve të rënda ikin rastet e vrasjes. Ishte tepër, nuk ishte pse. Tepër, po mendo ta çosh tani në gjykatë gjykatat e shkallëve të parë, kur e gjykonte gjykata e krimeve të rënda. Për vrasjes flas. Dhe gjykatë e Sarandës. Gjykatë e Sarandës, gjykatë e Fierit, gjykatë e Lushnjës, për të njëjtë fakt kanë dënuar dhe me burgim përjetshëm, madje edhe kur ka qenë me vdekje kanë dhënë. Jo, për kohën e zgjatjes së procesit. Nuk ka lidhje fare, ç'është provëshmëria. Aktualisht kjo. Në fakirun e di që është dënuar me burgim përjetshëm. Do një që s'ka mundur gjej anën dhe të funksionojë sistemin ashtu siç din. Ose ka gjetur anën. Gjithmonë paragjykojmë që vendimet nuk kanë gjë drejtë. Duke ikur nga vëmendja e gjykatës krimeve të rënda, mund të kemi një përkeqësim të vendimarrjes? Nuk ka lidhje fare kompetenca lëndore apo toksore, kush do ta jetoj apo të gjykojë. Sepse gjykata nuk ka lidhje fare. Nuk është se gjykata e krimeve të rënda vepronte më në kohë se sa një gjykate një rreth gjyqësor. Nuk ka lidhje fare kjo. Këtu fenomeni duhet me ndërgjegjësim. Si do të gjetet çelësi kësaj pune, sepse me zonja Bregu po thotë do ta shpërsojmë kodin penal. Ne kemi provuar qoftë me armbajtje. Kemi shpërsuar tash, jo do ta Ne kemi provuar me vepra penale siç është armbajtje pa leje dhe disa vepra të tjera, të cilat politika për të fituar ato kredit e veta ka tentuar të ndryshojë kodin penal duke rritur dhe shpërsuar sanksionet. Por kjo nuk ka sjell uljen e kriminalitetit për vepra penale të caktuara. Për mua si avokat ose si jurist, duhet fillojë ndërgjegjësimi ku ato task forcat të cilat janë për lëndë narkotike duhet të ngrihen në për drejtoritë rajonale, në për polici, por dhe në gëshëtim me shoqërinë civile. Që këto gratë që dhunohen të paktën të kenë kurajon të denoncojnë, sepse kemi shumë krime dhe vepra penale që nuk denoncojnë. Kam frikë. Prandaj, çështja e ndërgjegjësimit, shtet, polici, shoqëri civile, që ai ta di që do denoncojë dhe do mbrohet. Dhe shoqëri civile. Aktualisht ka dhe një ndryshim kodi penal, kodi procedurës penale që duhet ta dinë qytetarët, të gjitha veprat penale që janë mbi 15 vite burgim, është e detyrueshme me avokat. Ashtu si të gjitha viktimat apo të dëmtuar që kemi pasur deri para një gushtit, sot quhen viktim, ka të drejtën të përfaqësohen qoftë në hetim apo në gjykim me avokat mbrojtës. Çka do të sjellë një objektivitet si në cilësinë juridike të veprës penale, po edhe në masat e dënimit për të dy palët që janë. Tash nuk kemi më një proces avokat-prokuror, kemi dhe viktimën akuzuese me avokat, e cila do të shërbejë objektivitetit dhe zgjidhjes me drejtë të çështjes. Shumë pak sekonda shkëputje, kthehemi në pjesën e fundit të debatit. Jemi rikthyer se po diskutojmë pjesën e fundit pak a shumë të debatit se çfarë mund të bëhet për ta përmirësuar këtë situatë alarmante të shoqërisë. Zoti ministër, kur pyeta pak më herët për sa i takon çfarë mund bëhet nga pikpamja e ndryshimit të kodit, a rregullime ligjore që të mos
ndodhin këto lehtësira për Unë mendoj që akuzat tilla? kodi penal parashikon në tërsinë e vetë të gjitha veprimet dhe mosveprimet e dënueshme për rastet e krimeve në familje, dhe masat e dënimit aty janë proporcionale dhe nuk mendoj që ka nevojë për ndërhyrje në kod penal lidhur me krimet në familje. Ajo që unë çmoj që është urgjente për ndërhyrje është ligji për mbrojtjen nga dhuna në familje. Ne atje kemi shumë mekanizma të parashikuar, duhet jetë marrë modeli nga ndonjë vend tjetër, po që janë të gjitha mekanizma që nuk funksionon. Për shembull, zotëria pasi ka dalë nga burgu do duhet ishte trajtuar nga një qendër e rehabilitimit të dhënuesve në familje. Sigurisht që trajtohet, por ka psikolog dhe punoj social në burg, por që nuk janë as të specializuar tek krimet në familje, janë psikolog dhe punoj social me formim të përgjithshëm dhe ato kanë gjithë të dënuarit që janë atje brenda. Ndërkohë që ligji për mbrojtjen nga dhuna në familje, masat parandaluese, parashikon që dhënuesi do duhet të trajtohet nga një qendër rehabilitimi. Qendër është detyrim, qendër e cila në Shqipëri nuk funksionon. Do duhet ketë qendra rehabilitimi dhe integrimi pranë njësive të qeverisë vendore. Por ne ja kemi dhënë si kompetencë njësive të qeverisë vendore, ndërkohë që nuk kemi vënë dispozicion buxhetin e nevojshëm që ata t'i ngrejnë këto qendra rehabilituese. Nuk kam psikolog. Së treti, autoritetin autoritetin kryesor përgjegjës për dhunën, për mbrojtjen, parandalimin dhe mbrojtjen nga dhuna në familje, që ishte Ministria e Punëve të Çështjeve Sociale, sot e kemi të shkrirë. Pra është një ministri që nuk ekziston më dhe aktualisht ka rënë autoriteti kryesor përgjegjës për mbrojtjen nga dhuna në familje, çka do të kërkojë një ndërhyrje të padiskutueshme në ligj për përcaktuar një autoritet. Së katërti, në ligj nuk parashikohet mënyra se si koordinohet veprimtaria e gjitha institucioneve. Së pesti ligjit parashikon... Ka nevojë të parashikohet në ligj? Pa diskutim. Apo që jemi në këtë situatë do duhet të ketë një mekanizëm ligjor koordinimi mes gjithë strukturave, por të mos e lënë këtë. Por nuk i ka përgjegjësi të ndara, pra kur nuk e bën njëri deri këtu, si vazhdon tjetri dhe kështu me radhë. Së pesti ligji parashikon që personave që dhunohen do duhet që t'i vendoset, nëse rrezikohet jeta, siç ishte rasti i gjyqtares së ndjer, do duhet t'i vendoset një punonjës policie që i merr ato në ruajtje 24 orë në 24. Zotëria përfaqësuesi policisë shtetit tha ne nuk kemi kapacitet për këtë. Nëse nuk kanë kapacitet për ta bërë këtë, atëherë do duhet krijohet një mekanizëm tjetër në ligj që ta mundsojë këtë ruajtje. Sepse po të kemi parasysh edhe faktin që zonja e ndjera ishte dhe gjyqtare, ka dhe një legjislacion posaçëm që ka një komision mbrojtje të posaçme për gjyqtarët kur i rrezikohet jeta, i cili edhe në këtë rast nuk ka funksionuar. Pra ka qenë një tërsi sikundër do duhet ketë mos aplikim të amnistive çdo vit apo një herë në 2 vit. Ai është ligj që miratohet rast pas rasti, thjesht duhet vendosur një rregull që amnistia nuk mund të kthehet në masë të zakonshme sepse humbe dhe kuptimin për cilin kodi penal e ka parashikuar. Pra janë një tërsi masash ligjore që do duhen merren, por këto ose duhet ishin ndërmarr, ose duhet ndërmerren tani me urgjencë, pa pritur që ndolli një rast tjetër, po kaq i rënd që ne të mblidhemi prapë në studio dhe themi çfarë duhet bëjmë. Sepse kemi gjithë këto vite që themi çfarë duhet bëjmë, dhe ndërkohë që ndrojmë po në vend dhe nuk bëjmë asgjë. Me sa mbaj mendën Ilva, më fal Gazi, se po të ndërpres. Herën e fundit që kemi qenë këtu ka qenë ministri Klosi, që ishte ministër, dhe kemi diskutuar çështjen e ndryshimit të ligjit për masat parandaluese të dhunës në familje. Dhe bashkë me një ligj i cili do të vinte në parlament për drejtat e fëmijëve do të kishte ndryshime me sa më mend për këtë ligj. Nuk e di nëse ka gjë gati për ta sjellë në shtator, por nëse nuk ka, është e domosdoshme që në mos ministrisë kam, falë se të mora kohë, të paktën në iniciativë deputetësh të bëjnë menjëherë të mundur ndryshimet dhe propozimet për ligjin për masat parandaluese të dhunës në familje. Sikundër duhet të jenë funksionale organizatat e ofit impruese që veprojnë në këtë fushë, pasi janë të licencuara për të ofruar mbrojtje dhe trajtim ndaj grave dhe zonjave të dhunuara, dhe do duhet që fondet që përftojnë qoftë nga shteti, qoftë nga donatorët, t'i çojnë realisht në parandalimin e krimeve në familje dhe në trajtimin real, pra të mos ndodhi si rasti i Anës që ne kishim në studio, që ishte trajtuar vetëm për një vit dhe sot ishte mes 4 rrugëve. Buxheti shtetit si pas një gjë, gazetin fundit është lidhet me urdhrin mbrojtje që kanë marrë nga gjykata. Pa diskutim. Lidhet me afatin atje, qëndrimin e stres. Më pas pastaj momentin që s'ka urdhër dhe gjëja e fundit që është një apel për policinë e shtetit ndodh që
gratë e dënuara shkojnë dhe bëjnë kallëzim në polici dhe policia nuk e referon rastin në gjykatë si kallëzim të vetin, por referon si kallëzim të viktimës, pra të personit të dënuar. Çfarë sjell kjo? Si ato që tha avokatja në insertin që u transmetuat, që më pas gratë qoftë për shkak të ndërhyrjeve të familjarëve të tjerë të dënuesit, qoftë për shkak kërcënimesh. Ligji është që në momentin që një person i dënuar paraqitet në komisariat për bërë kallëzim penal për rast të dhunës familje, është detyrim i policisë së shtetit ta bëj kërkesën për nxjerrje të urdhrit të mbrojtjes në gjykatë, pra të mos referoj si paditës personin e dhunuar, por të referoj policinë e shtetit, sepse vetëm në këtë mënyrë ne parandalojmë, jo nuk ndodh kështu, ne parandalojmë që në rast se viktima tërhiqet, pushon edhe gjykimi për urdhat e mbrojtjes. Ndërkohë që nëse si paditës paraqitet policia e shtetit, atëherë gjykimi vijon edhe pavarësisht tërheqjes së viktimës. Si ndodh aktualisht? Aktualisht, në zbatim të ligjit për dhunën në familje, kur ka raste që i dëmtuari shkon dhe kallëzon veprën penale të dhunës në familje, plotësohet kërkesë padia nga punonjësit e policisë të dhunës në familje, sepse në çdo drejtori komisariat apo stacion e policie ne kemi punonjës apo stafat që merren me trajtimin e dhunës në familje. Plotësohet kërkesë padia me të gjitha ato që kërkon ligji, me prova, me fakte, me dokumenta apo çfarë paraqet i dëmtuari dhe i paraqet këto në gjykatë. Gjykata është e detyruar mbi bazën e provave të nxjerrë urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes. Në urdhrin e mbrojtjes janë të përcaktuara detyrat dhe për zbatimin e urdhrit të mbrojtjes përfshihen disa struktura. E para është policia e shtetit për t'i garantuar sigurinë, është përmbarimi gjyqësor, janë edhe shërbimet sociale që janë bashkia apo në strukturat vendore. Faktikisht, me marrjen e urdhrit të mbrojtjes, gjitha strukturat e policisë janë të detyruara, në bazë të ligjit, por edhe në bazë të procedurave të punës standarde, sepse monitorohen dhe kontrollohen her pas here nga të gjitha instancat. Në rast se ka raste, domethënë që nuk i shkohet qytetarit me urdhër në mbrojtje, që është në rastin konkret detyrim të shkuar. Është i mbrojtur me urdhër mbrojtje, nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë Shtetit ushtrohen kontrollet të herpashershme, por edhe vetë i dëmtuari, nëse ka shqetësime, mban kontakte me drejtuesit e drejtorive, komisariatit. Flasim për këtë çështje. Pra, e vazhdoni ju procesin nëse viktima ka ligjë. Këtë po thotë. Po flisha për paraqitjen e kërkesës nga ana juaj në gjykatë dhe jo nga viktima, sepse juve merrni kërkesë padi nga pra plotsoni kërkesë padi në emër të viktimës dhe e paraqisni në gjykatë në emër të viktimës, ndërkohë që duhet jeni ju kërkues, pra policia e shtetit, si kërkues për nxjerrjen e urdhrit mbrojtje, sepse kjo shmang ato tërheqje që ndodhte në 90% të rasteve, ndërkohë që gjykata pastaj është e detyruar që të bëjë pushimin e çështjes dhe personi ngel pa urdhër mbrojtje. Ndërkohë që nëse e paraqisni ju, kanë strukturat e policisë shtetit dhe sidomos strukturat që merren me trajtimin e dhunës në familje është pikërisht kjo. Sepse në mes të procesit të riqet viktima. Po të shkoj policia në gjykatë, ta bëj policia në emër të saj kallëzimin. Jo, nuk ka mundësi më në atë moment, do duhet ta bëj që nga fillimi. Në momentin që një viktim i paraqitet në komisariat, do duhet që policia ta paraqesë kërkesën për nxjerrjen e urdhrit të mbrojtjes. Kjo praktikë është bërë ndonjëherë apo po kërkojmë tani të bëhet? Kjo është praktikë që parashikon ligji, por që policia e shtetit nuk e ekzekuton. Domethënë nuk e vën në zbatim. Unë kam qenë gjithmonë kundra urdhrit të mbrojtjes, sepse policia si organ ekzekutiv nuk mund të ndajë një çështje që është civile apo penale. Për mua, ajo që ne duhet të ngrëmë zërin është që të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me dhunën në familje duhet të trajtojnë penalisht. Dhe të gjitha dënimet, qoftë edhe ajo që tha ministri, që është kundra amnistisë, unë jam pro amnistisë, sepse tregon anën sociale dhe humanizmin e një shteti, por vitet që falen, ose vitet që amnistohen, ne kemi një institut të ri që është krijuar, që është shërbimi provës, duhet të mbaj kontaktet të vazhdueshme personit që amnistohet, falet, apo ndaj tij përdoren dënime alternative. Dhe unë mendoj që në vepra penale të dhunës në familje do të ishte detyrueshme dhe më efikase që gjithë personat të cilat ndiqen penalisht të
të jenë në mbikëqyrjen e shërbimit të provës. Mbase policia nuk mundet, po shërbimi i provës është i specializuar me psikolog dhe me sociolog, të cilët mund të mbaj kontakt si me agresorin, por edhe me të dënuarën. Vetëm kështu mund të zgjidhet kjo. Në qoftë se topi do të kalohet, mjafton të bësh një kërkesë pa di në polici dhe policia të bëjnë kërkesë pa di në gjykat. Dhe imagjinoni që nuk bëhet fjalë për një grua të dënuar në qendër të Tiranës, po mund të jetë 30 kilometra larg Tiranës. Pra i duhet të vi një ditë, ajo është pa punë, në komisariatin numër 4, i duhet një ditë tjetër të vi për në seancë gjyqësore, pra imagjinoni se çfarë presioni mund të ndodhë ajo rrugës me agresorin e saj. Prandaj mendoj që në të tilla raste, ky urdhër që është i formalizuar, nuk mund ta ndaj policia sepse jemi përpara një çështje civile apo një çështje penale. Dhuna është dhunë, është vepër penale dhe fakti duhet të ndiqet penalisht. Dhe mbikëqyrja, ne duhet të vëmë në lojë shërbimin e provës i cili duhet ta mbikëqyri si agresorin, por dhe të dënuara. Vetëm kështu mund të zgjidhet ky mohabet. Me formalizma ne mund të rrim gjithë natën, nuk kemi për ta zgjidhur. Plus ndërgjegjësimin sepse kemi sot që shqiptari po ndjek shumë atë kohën e të kaluar që një familje po udhëhiqet nga patriarkalet dhe duke quajtur femrën si sen të vetëm, si pronë të vetëm, e ka shumë të vështirë të ndahet prej saj. Vetëm kur ndahet mashkulli shqiptar, atëherë kuptohet rëndësinë e asaj çka ka pasur. Dhe këtu është gjithë problemi, sepse një mashkull... Mos t'i hym, këtu janë gjithë fenomenet. Se qa kuptoj dhe një evrau, që kuptoj e i Në qoftë se do mbahesh në mbikëqyrje elektronike, në mbikëqyrje, por edhe e dhunuara do të pyetesh si po shkon kjo marrëdhënie, nuk do kish marritur deri këtu. Përsa i përket... Çfarë mund bëjmë në këto kushte alarmi, po i quajmë për gjithë shoqërinë? Sigurisht, pa marrë shumë kohë, do ta nisja pikërisht nga mesazhi i fundit që Ana dha, që mos heshni. Pra kjo është gjëja kryesore. Dhe këtë duhet ta themi në çdo hap, pra nuk duhet ketë heshtje më. Dhe nuk duhet ketë heshtje jo thjesht nga fakti të atyre që dhunohen, sepse ndoshta ato dhe nuk flasin dot. Po ne të cilat kemi disa mundësi më shumë se ato, duhet reagojmë akoma dhe më shumë. Pra ky është një panel i cili sigurisht informoi sot publikun për disa element, por jam e sigurt që jo të gjithë i dinë gjërat që neve tham sot, do duhet që të shkohet më pranë tyre për t'ju shpjeguar këtë gjë, dhe dalë përsëri tek ajo që ministri sapo tha edhe Majlinda dhe gjithë paneli, pra koordinimi. Pra ligji e thot fare qartë kush janë institucionet të cilat marrin përgjegjësitë për sa i përket shpërndarjes së këtyre të drejtave dhe detyrimeve që kanë kundrejt gjithë atyre që quhen sot viktima të dhunës. Dhe ku janë këto institucione sot? Pra ky është një alarm edhe për qeverinë, edhe për pushtetin, duke filluar që nga presidenti i Republikës, nga kryeministri, dhe unë do të mirë kuptoja fare mirë dhe daljen e tyre sot në një reagim popullor. Pra ne sot duhet bënim një marshim të tërë si shoqëri civile, pse jo edhe nga këta element të politikës shqiptare, të cilët kanë në dorë për sa i përket dhe ligjbërjes, sepse ligjet dalin nga parlamenti. Pra këto do bëjnë ndryshimet, këto do sjellin forcimin e ligjit, këto do sjellin dhe këtë koordinim, se nuk e bëjmë neve koordinimin këtu që flasim, do ta bëjnë institucionet e këtij shteti, të cilët duhet ngrënë përgjegjësinë dhe të thonë që çfarë do të bëjmë nga sot e tutje, që mos kemi fildes të tjerë, ana të tjerë, apo dhe merita e të tjerë me radhë që kemi dëgjuar emra në këto ditë. Pra si dolën gjithë këta burra dhunus në këtë 4-5 ditë? Ku kanë qenë këta burra? Që vrapoi policia dhe i dika, se policia i di. Pra si u kapën këta burra sot dhe nuk janë kapur para 5 ditësh? Pra ç'është bërë me dhunën në familje? Pra atëre mos gradojmë dhe t'i vëmë gjithë secilit atë që ne kemi bërë punën, po kaq kemi mundësi. Po tham këtë, domethënë që jemi dorëzuar dhunës. Atëherë edhe një herë, po tham që nuk e bëjmë dot. Po pikërisht pra jemi dorëzuar. Por unë besoj që shteti ka forma dhe mënyra për të cilat duhet ta forcojë akoma dhe më shumë, dhe urdhri për sa i përket urdhrit të mbrojtjes, unë dua të kam vetëm një element, i cili unë na shkruaj edhe për orarin, sepse s'kemi dhe shumë kohë. Patjetër, ju duhet të bëni një emision të veçantë vetëm për urdhrin e mbrojtjes. Dhe është shumë e rëndësishme, Ilva, pikërisht fakti që e kapi Josifi, por ne nuk e vazhduam, është bashkëjetesa e dhunusit me të dhunuara. Pra, mund të më thoni se si mund bashkëjetojnë këta njerëz në një dhomë e një kuzhinë? Jo, pra kush problemi? Atëherë ligji e thonë, në momentin që del urdhri i mbrojtjes, dhunusi hiqet nga banesa dhe çohet diku tjetër. Por ku do ta çosh atë? Jo, po ku do ta çosh? Pikërisht se nuk ta merr as familja. Nuk ta merr familja këtë burin dhunus, nuk e merr një familje tjetër, për shembull familjarët e tij, vëlla, motër apo prindër, nuk e marrin në shtëpi. Por thonë që çojini ku doni. Atëherë ai çfarë bën? Fillon dhe dhunon pikërisht bashorten e cila ka zënë edhe banesën. Në bazë të ligjit, patjetër. Pra, shikoni se si gjeneron, edhe nga një urdhër mbrojtje, gjeneron konflikt.
Sepse ai thot, banesa është e përbashkët, jemi bashkëpronar, pse dalun dhe tri kjo? Dua tri dhe unë në shtëpi. Kjo sjell pastaj. Diçka drejtor? Duhet ta jam në mbyllje, kam zonjë Bregu. Më duk se do të thojë diçka? Po. Përpara sa të bëhen gjitha këto përgatitjet për ndryshimin e ligjit, ndoshta nëse ka nevojë dhe mendoj se mund të ketë nevojë sepse po bën mbi 10 vjet dhe ka nevojë për disa ndryshime, por ajo që është kryesorja sot në këtë situatë, mendoj që është sensibilizimi të gjitha strukturave shtetërore, strukturave vendore, pa diskutim domethënë edhe të strukturave të policisë shtetit, që të bashkëpunojnë. Shumë gjëra duken sikur janë të vështira, po ka edhe gjëra që janë shumë të lehta. Marr rastin e Anës, shumë gjëra i duken të vështira, po me një telefonat pa pagesë në drejtim të policisë shtetit, kudo që të jetë, kudo që të ndodhet, kudo që është futur, asaj i gjendet policia e shtetit pa diskutim, sepse gjitha telefonatat regjistrohen, kontrollohen dhe administrohen nga të gjitha institucionet e policisë në gjithë vendin. Basta dhe nuk Diana këtë, se kujdeset Joana për 5 tha, e mora gjithë policinë, erdhi deri në Më lagje kaloi dhe deri aty sa do ishte në zonën e vet ku jeton. Po, edhe në zonë, atje policia është. Në të gjitha rastet, nga strukturat vendore merren informacione. Le të bashkëpunojnë me policinë e shtetit. Në të gjitha rastet kur kemi patur informacione nga strukturat e tjera, gjithmonë janë parandaluar ngjarje dhe ngjarje ndoshta edhe më të rënda nga këto. Kur nuk funksionojnë, sidomos bashkëpunimi, atëherë policia e vetme, domethënë, ka shumë të vështirë për... Nuk mund t'ja dalë. Falenderoj. Drejtor Shëmbari, zonja Bregu për ta mbyllur. Mesazh, thirrje. E para Ilva, dhuna është krim. Dhunë me gjithë respektin maksimal për çdo që punon çdo ditë me çështjet e dhunës, sigurisht edhe për punonësit e drejtësisë, për mos i përmendur gjithë një nga një. Dhuna, dua të them, nuk është çështje as zakonore dhe as çështje kulture. Dhuna është krim, është shkelje të drejtave të njerëzit dhe nuk gjej asnjë arsye tjetër sepse duhet trajtuar apo e thon ndryshe përkëdhelur me gjuhën tonë për të gjetur justifikime të tjera përveç kësaj që po them. Si çdo krim tjetër që ekzekutohet, për rrethana të tjera rënduese sepse ndodh brenda marrëdhënieve familjare, dhuna ka vetëm një mënyrë, të funksionojë ligji dhe kjo është mënyra më e sigurt të funksionojë zinxhiri i detyrimeve dhe i përgjegjësive institucionale ndaj saj. E dyta, dhuna ka kosto, sepse gjymton njerëz, i bën ata të paaftë për të jetuar, i krijon një brez apo krijon një grup shoqëror të tërë, ose të cilit askush nga ne sot nuk është në gjendje që të masë se sa do të kushtojë nesër. Nuk është në gjendje të masë as dëmtimin e nënës dënuar, e cila nesër mund të jetë dhe paaftë për punë, por as dëmtimin e një brezi të tërë që rritet, të cilët janë fëmijë dhe që vinë si pasojë e dhunës. E treta, dhuna nuk mund dhe unë nuk pres që të kemi ndonjë ditë fatlume ku themi që shoqëria shqiptare do të jetë pa dhunë, por nuk mund të luftohet tërësisht në rast se të gjithë me detyrim ligjor apo me një përgjegjësi qytetare nuk janë të zotë për të reaguar ndaj saj. Dhe sigurisht që këtu nuk është vetëm drejtësia, këtu është sistemi i shëndetësisë, janë mjekët, të cilët janë referent të parë për rastet e dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore njëkohësisht. Këtu janë të gjitha hallkat e tjera, pastaj policia me radhë, avokatët e kështu me radhë, edhe organizatat jo qeveritare dhe të tjerat. Dhe e fundit, në rast se ne nuk kemi mundësi për t'u dhënë grave më shumë aftësi për t'i punësuar dhe për t'i forcuar, do ta kemi gjithmonë dhe më të vështirë për të shkëputur zinxhirin dhe për të luftuar fenomenin e dhunës. Vetëm në rast se problemi kjo nuk funksionoi. Problemi kryesor, sepse nuk është vetëm me bazë ekonomike, por problemi kryesor i grave të cilat nuk largohen nga situatat e dhunës sot, është se nuk kanë mundësi për të jetuar vetëm. Pra, për gjitha këto, unë besoj që ne nuk kemi bërë dot asgjë kam frikë përveç ndërgjegjësimit shumë të madh. Ajo që gratë sot shkojnë edhe raportojnë për rastet e dhunës dhe kërkojnë urdhra mbrojtje, është sepse janë ndërgjegjësuar më shumë dhe kanë shpresë presin që të reagohet dhe të kenë institucionet peshën për të dhënë drejtësi në momentin kur ato nuk e bëjnë dot. Por në momentin në këto shifra që kemi mbritur sot e përsëris alarmante, ky është terrorizëm që po ndodh. Nuk vret lufta në rast se larg qoftë ky vend do të kishte qenë në luftë, nuk të vret më shumë se sa 3000 gra, edhe ato që janë gjymtuara, shumëzoj me 2 fëmijë për familje, bashkë me të afërmit e tyre që po ashtu ndjehen keq, prindrit e gruas dënuara apo të vdekur, më shumë se sa mund të bënte një luftë tjetër. Faleminderit. Faleminderit gjithë të ftuarve sot, ju falenderoj sinqerisht për këtë debat që besoj se prekëm disa nga hallkat që nuk funksionojnë.
Nga mënyrat kemi dhënë disa sugjerime ekspertët më tepër se si mund të adresohet si problem, por çështja është se ky është një alarm për të gjithë. Për ato viktima që janë duke u dhunuar edhe në këto momente, për të vënë drejtësi për ato qytetarë të këtij vendi që e kanë humbur jetën, e kanë humbur betejën me dhunën, por për të ndihmuar dhe ato gra, burra, gjithkusht që ndihet i dhunuar për të ngritur zërin dhe për të mos pranuar këtë krim ndaj tyre. Faleminderit për vëmendjen, natë e mirë për sonte.